So no one told the life was gonna be this way. The job's a joke, but love loves the way. Feels like you always stuck yourself on me. When it hasn't been your day, we come on, even your dream. Mirëmbrëma. Si ishte kjo mirëmbrëma, si ato vokalica që bën Tiri. Tiri gjithmonë para shfaqjes bën këtu vokalicash. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në show-un e të djeles tuaj Binjakët. Mirë se erdhët. Falënderit për gjithë dashurinë që na dhuronim. Të bëjdhe unë pak nga këto moderatorët që punojnë, ose moderatorët që punojnë nga mëgjesin Dark McDonald. Po, po, normal. Falënderit për gjithë dashurinë që na dhuroni. Ti e meriton suksesi që kemi. Po, pa tjetër. Okej, kemi qenë në një javë shumë të rëmujshme, mendoj unë. Po. Gjithë shqiptarët nuk i zuri gjumi nga zgjedhjet në Amerikë, nga ato festimet që ishin në Amerikë. Po gjelloja, mërë, bamë gjellonë. Po gjelloja. Shikoj gjellonë, më shumë sëmë, zotin mërë. Dhe qita programet plasën me tema për zgjedhjet në Amerikë, se që abet në Shqipëri nuk i ruhet njeriu, fare, zero. Po, fare. Të vërtet. Po. Ja, vetëm bateristi, vetëm vatra qikë... Vetëm vatra qikë Amerikanë, si Spider-Man. Jo, qikë Shqiptarë. Jo. Ora e si Spider-Man. Vatra dita ditës, pret që të zgjohet si Spider-Man. Te që ato syve t'i e të fyrë trupi. Po që si se si unë mendoj se nuk realisht Shqiptar nuk e vrasim më mëndje për Shqiprin, Amerika është merë nësishme se Shqipria. Pa tjetë që po. Dhe shqyqyr plasë në ato fishekzjarët që u përmëndën a i shumë 7 dit një javë, apë televizorin edhe gjenë këto fishekzjarët, 10 minuta fishekzjarët, more, i gjënë dhe në për kafe njëzit, plasën për fishekzjarët. E di, mua më përshtypje, janë disa njerëz që thonë, kjo Joe Biden është okej, është shumë i mirë kjo. Kotë që si janë një farë në asë historiku, në asë... Fare zero. Asa i zoti është se kam parë në një fjalim, e kuptonë? Fare zero. Shumica nuk dinë anglisht fare, po thënë asë se i mirë është kjo, po është i mirë kjo. E sikon që, jemi ti informuanëm, ne jemi jërës ti informuanëm. Po qa fleti, po shqiptari, po shqiptari. Kjo do t'a bëjë Amerikën, po është qikë ndryshe kërë. Që nuk e kejtë jam fare të, po është të. Po më vjenë mi që ne qëtësojmë më shumë për Amerikën se sa për Shqiprinë, Donald. Pa tjetër. Më më vjenë shumë i për t'i gjënë. Oke, java që shkoj Romeo është një javë shumë e fort për emisionin, në? Për emisionin, java që shkoj, po. Një javë që shkoj e dojgjëm realisht, dëmë. Së? Të gjithë bashkë! Të gjithë bashkë! Sepse pa ju, ne nuk do ishim këtu. Po, edhe këtom. Oke, mirë. Po, ngellet pak të këtë zjedhe në Amerikë edhe zjedhe këtu. Filoj u bëbim me me kjo senatori Amerikanë? Thua e mërë, si kështë i kjo? Berti me skofën. Senatori Amerikanë. Regjia, në antimo, si kështë emrin? Si e kështë emrin, Regjia, si e kështë emrin? Bernie Sanders, auditioner, po me lotore, o sa për qeshu që ishte aji që rindim ato dorash, në shdo vënd që shikoj qeshla, o zoti madhë, qesh vdes me lotore. Ajem, se plasë për politikanë shqiptare, e shikoni si ishte një senator në Amerikë, nuk ka të haj, nuk ka të vishet, kish fëtot, po kish fëtot, ma ta meru ti. Nese. Kush do t'jeti iftuar i kësa i putate, Romo, da e në direk në temë. Kush do t'jeti iftuar i kësa i putate, ju siguroj vete për t'i shka. Po të peta kush është, jo, kush do jeti. Jo, t'asiguroj vete për t'i shka.
Kjo pun tatër, Alice ka përqenë zjarë, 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 sepse i ftuari i kësaj nati do tjetë në Ardoka. Diçka... Diçka dim, ne diçka dim. Dhe diçka që më ngacmon, diçka që më pushton, diçka që e ke ti, diçka që nuk arri. Po. E ka thënë dhe Mitrush Kuteli, i madhi Mitrush Kuteli. Jo, okej. Sigla, kthehemi pas pak. Ja Servili, ku duket Servili, vetëm nga orkestra, vetëm tiri do të të. A i Servili. Po knaqin sot, e? Po knaqin, e? Shumë qef, shumë qef. Shumë qef? A pika në kokë, pëse qëmë qef? Qef, së ku e bëri qefin, a i së? E njësëm Donald me zjedhe në Amerikë. Me zjedhe, sëse i analizuam shumë, ne? Por që nëjse, po e njësëm me zjedhe. Po, po kemi një kompetent këtu që do të flasi për zjedhe. E kemi? Po, e kemi, po. A i vetëm për zgjidhet në Amerikë, vjen e pyet. Ore, që mendimi ke për vaksinën? Shko se në Amerikë... Kur i thua ati do flasi për Amerikën, ati ishtë drinë sytë. Si kur shko në i femër në i gjithë. A i është më patriot se një Amerikanë, se ata që kanë luftuar indianët dhe Amerikë. A i që kemi në sytë. Êshtë më patriot. Okej, ftojmë atë Bruce Willisin tonë. Gennardi! Unë në këptoj pëse e ka që lumë të rëti, ande fitoj Joe Biden dhe jo Trump. Ti shë me Trumpi, tani do fillojsh i bërsh ato reklamën në Instagram. Joe Biden kom të Albania, Joe Biden kom të Albania. Në fakt të dy duhet vinë, për qëllime, sepse të dy e kanë mbështetur Shqiprin, Joe Biden kanë mbështetur dhe me herët. Ne kanë mbështetur, a gjëmë, në shikojnë kështu, ti jepi një thel ati. Po, po, po. Mbështetit duke bërë ujmanin e bërë liqini Trump. Gjitha emrë liqini Trump ujmanit, gazivodës ose ujmanit. Qanë këto, falë, falë, qanë këto? Parveshën ekonomikit, aha e në apien, aha e në apien, qanë këto ujma? Ujmani, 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 është në Kosovë, do më thënë, është rezervuari ujt, kërësor që ushen ujnë e Kosovës, ujt ishëm. Oke, ujmanin. Po, së se dini, në sero, po, oke? E di e di tiri se tipo... Pa tjetë uj mani, ta thotve fjalla, uj mani. Sa më ndotë, përse për tjetë. Do me thënë ti u këtheve Biden i tani, ka që i lëkundur jemë ore Gennard. Ja, se jam i lëkundur, gjithiko, duhet... Give credit to whom credit is due. La, fol që gitalist, fol që gitalist. Si, në këto raste duhet shofër të më thënë që në politikën e jashme, në të themi të drejten, Joe Biden është më i updatuar, më i shkathët, ose më i updatuar njef geopolitikën më mirë se sa Donald Trumpi. Një njëri që fle me argumenta, po. Donald Trumpi politikën e jashme nuk e njefte shumë mirë, do më thonë diplomaci nuk e njef shumë mirë, sepse ishe vide nga biznesi. Edhe nuk para dit e jashtaj. Po nuk vide nga public service, nuk vide nga shërbimi publik. Nësa kjo ka qënë 27 vjetë, gati 50 vjetë, në qeveri se që 26 vjetë ka qënë senator. Që sa vjetë që një 74? Êshtë 78 vjetë, mu shë 78 vjetë. O dhe edhe 100, po nga gjionë Joe Biden. Edhe 100, në pofë të pusurirat.
Edhe 100 vjeç u bëf. Sa për sa i përket vrullit ekzekutiv të punës, volumit të punës që ka bërë Trump, ka bërë një volum pune shumë të madh për Amerikën, gjithmonë për Amerikën. Sepse ai donë vendosë Amerikën të parën kundrejt vendeve të tjera. Ai prisi balancën WTO, World Trade Organization, se prisi balancën e WTO. Po, WTO sepse donte që mos favorizohen disa vende. World Trade Organization është një marrëveshje midis vendeve aziatike dhe paqësorit e vendeve të tjera që janë World Trade Organization për tregti të ndershme. Tregti domethënë me tarifa gati zero ose me tarifa të ulta, që bëhet marrëdhënia domethënë tregtisë të jetë sa më lëvizje e madhrave dhe tregtia me jashtë me vendet e tjera, fort import, të jetë sa më i parë. Okej. Merfi. Sa si kemo shkritë. Dhe me naftën për shkakun që nafta është organizata e North America, Treaty Organization, NAFTA, ishte midis Meksikës, Kanadas dhe Amerikës, këto tre vënde. Edhe aty e i prishi disa gjëre, e ri negocioj prap marveshen atje. A i bërë rinegocime dhe të ambasadës i Jeruzalemit, që e që ambasadën e Jeruzalemit, ambasadën Amerikane në Jeruzalem. Kur mbështetja Ditmir Bushati dhe këtyre për Partinë Socialiste nuk e mbështetën. Se mbështetën. Nuk e mbështetën sepse donin të luanin lojën e vjetër të njohjes së Palestinës, që kanë Enver Hoxha, njihni Palestinën. Okej, një sekond. Ishin me vendet islamike, dhe nga vendet islamike nuk donin të mbështesin Jeruzalemin. Ua, unë e kam vërë sa më shumë kalon koha, mua nuk më pierdh më njerëj, domethënë. Më dëgjoj çik. Njërës. Më dëgjoj, po. Hajë Romeo, vazhdo. Unë e di që ti ke shumë informacion atë kokën tënde të vogël. Të vogël. Rumbullak, strumbullak. Je shumë i lezetshëm. Po dëgjoj, merr pak frymë se ta dish kur ke një njerëj përballë, si puna ime, me gjithë deklaratat që the ti. Unë kam gjesur akoma të fjallë a Gennardi, e kuton? Realist, tani më dëgjo. Ti tani, a këtheve mendim, kjo është e pyetja, a këtheve mendim nga Trump dhe bësh Joe Biden kam cilbenja? Dhe dy duhet të vinë. Donald Trump duhet të vinë për golfin. Kushtet e golfit. Po pra, oke. Për kushtet e golfit, sepse i merë vesh nga golfin. E të vinë veshë me golf. Joe Biden duhet të vinë për gjithë të tjera. Oke, më dëgjo. Nëse vinë të dy, ata kanë konflikt me njëri tjetërin? Ja, më janë miqë. Janë miqë, seriozisht? Janë miqë. Ata, për shumëllë, kanë konflikte politike kur flasin në debate, po në faktikisht... Janë gotë sa tezes, quna tezes. Bravo, quna tezes. Janë të dy irlandes. Joe Biden është irlandes, edhe Trumpi është anglo-sakson o irlandes. Okej, në krahasim me Amerikën, për zgjedhjet në Shqipëri, qa me ndonë ti? Tu do të fokusohemi qik më shumë, të zgjedhjet në Shqipëri. Regulloj shumë fokusove të Amerika, imagino të fokusohesh dhe dhe Shqipëria si të vete fjalia. Shqipëria janë zgjedhje vendimtare shumë serioze, duhet të marim seriozisht politikën, tëpse në qofë se nësë marim seriozisht politikën, politika do meret me ne pas të. Po pëse kemi pun tjetër në këtu Shqipëri? Jo, në kemi punë, në përsa duhet të për kafenera, pjok. Po si e shpjekon këto interesin ka që të madhë, me thëmë për zgjedhjet Amerikane dhe jo ato Shqiptare? Jo, sepse di gjo... Dale të vinë zgjedhjet Shqiptare dhe dashkosh dhe anë njëri tjetër me dhe... Efekti trickle down. Në mos rjedi do pikoj. Dhe Amerikën e kemi partnerin ton strategik nëmër një. Qa do loj gje që të themi... Dhe ti, një sekund, po, ma disim duke Gennardi kur flet? Gennardi, disim duke shkur flet? Në me thënë, mardhinja jonë... Tani po më duke si kur ti e biti dhe unë duhet e të zërin bitu që të formohet kënga. Gjatë gjithë kohës flet dhe unë flasë bitu, flasë. Thjesht duhet e gjithë një vi melodike shumë lezeshme dhe po e mendoj. Qa të dojmë abeti që bëjmë këtu në Gennardi nuk dalonjë. Nuk dalonjë, po. Më të gjithë, okej, ti thua që në interesi për zgjedhjet shqiptare nga shqiptare tërsa, po jo? Duhet e të shumë i matë. Po që së është Për fatin e tyre shqiptare, tani është edhe Kosova në 14 shkurt, ka zgjedhje kosovare në 14 shkurt, edhe zgjedhje shqiptare në 25 prill. Tashi, është shumë vendimtare që faktori unik shqiptar të jetë unifikuar, si në Maqedoni, si në Kosovë, si në Malzi, si në Shqipëri. Nëna trungu, rënjët kryesore është Shqipëria, se Shqipëria është ajo më dheu ose adheu... Po ndoshta nga që ne jetojmë këshu dhe nga duket? Jo, do t'jemë të angazhuar, është gjynatë, do t'jemë shqiptarët i marrin gjyret lente. Angazhuar kur? Shqiptarët në politikë? Shqiptarët i japin, ore, japin taksa, japin para, japin gjithë shka, japin mundet të tyri, japin mundet të tyri, japin biznese. Më t'gjom, më t'angazhuar se kaqë, këtu është bërë për shumë, unë do votoj për këtë, sepse do kemë vënde pune, kushurin, fisi, tjetëri. Po fillojnë aprilit të vinë, të të vinë pushtetarë me thes me lek? Ndryshua kode elektoral. Hajde, sa vota ke 1500, po ti sa vota ke 600, po ti 850.
Ti ke nartë për këtë do votosh, se ti the, ti e the. Për parti shiko tash. A thuaj trosh më mos më bëjmë, zërë se s'kemi kamera, zërë se nuk po në ndjekim, a thuaj për këtë do votosh. Unë kam votuar më për para edhe majtës edhe djathës, kam votuar për gjithë. Unë kam votuar për ata që kam platformë. Po, s'pa të platformë, dhe një platformë që më intereson mua personalisht, është të merje tokat e borshit, tokat pro dhe ishtë të gjyshe mi. Po, parti politike, po je pjani more tokat, more. Më votuar për ata që jamin tokat. Për këtë o votuar? Pa pron, nuk ka adhe pa pron. Absolutisht. Për shumë shpinë time, une, duha ta keme ipotekë. O me dhe që marë ipotekën, unë ngullë rënjë. Oke, ja dhe i mori, një sekundë, Romi. Dhe ja i mori ato tokat, e zëmë se i mori. Çfarë do bësh me ato toka? Do investoj më vllaçko vogël. Do investosh? Do investoj, por shumë shikoj tash mund marr një investitor amerikan për shembull, që ka familjen kurs. Edhe familja çka ka familje kurs, çfarë thonë? Kurs. Ah, kurs. Ah, kurs. Po. Familja kurs, mund marr investitor amerikan, që kanë mundësi edhe ta ndaj për shembull 40% ata investitorët, 20% fondacioni Gjergj Kastriose Jesus Christ Foundation për jetimët. Jetimet e të vejat, dhe 20% ta marim në pronarë. 20, 20, 20. Shumë i bravo, shumë e zhige. Shumë e zhige. Tani, më ti në pyetje që të bëra që në filim, për këtë do votosh, troqë më abedi, thua e me gojnë plot, me ato në fulla dhe tua prej pelikani. Për atë që më jep tokën, e kam votuar për para dhe LSK-n, sepse do më jep të tokën, ore, për këtë do votosh tani, okej, tani. Aki socialiste po jep qezim pali, po jep tokën bërë. Stop, pri, aha, por? Po, në qofë se socialiste do da ketë seriosisht, do më thënë që ti japi toka ta mamë, unë votoj dhe socialiste. Pëti ti për këtë dhe, oke, kjo nuk është përgjigje, kjo është një devimi zgjuar, për këtë do votosh? Për këtë do votosh, trosh, për DPS, për DPS. Por do shkoj platformë që thonë më ka para se ka jo më skandal akoma në platformë. Për kandidat, skanda platforma politike. Sepse deputati shkoj do votoj për Greta Thunberg, thamë. Po, diku çfarë thash? Për kandidat do votoja për jetimët. Qoftë unë do isha në Elbasan, unë do votoja për Udin Ajdarin. O Genar, voto për këtë të duash, thjesht këtë do fus. Okej, dëgjoj. Okej, unë jam interesuar çfarë mendon për votimet. A di pse? Ma thuaj, votosh për parti, voton Partinë Socialiste, për kandidat voton Greta Thunberg. Okej, unë jam interesuar të ditë se çfarë Mariana mendon për këtë fushat. Mariana, eja si një pupëll. Kjo është e pëtëm për fundëmis. Ullu, ullu, s'ka ullu. Ullu, ullu, ullu. Ha? S'ka ullu. Ullu, ullu. Kuse ma? Ullu. Po mu të ullu se dhe këtheja fëtyrën e kamerës që të nga që... Ullu, shtriu. Ha? Shtriu nga gjithësore të athënë. Do sa nuk e gjini nga brapa, po kjo është Mariana. Kjo është Mariana Kondit. Hajde, Mariana. Mariana, jo, thjesht nga kërcim jo të kuptohem e këto dy gjisat që ti e me pëtën, apo jo. Okej, u konfirmua. Tani, Mariana, pse voton për pëtën ti? Ore, qa ishte? E kam qërëzisht. Ajo nuk ishte kështu. Po që ishte? Ishte kështu? Ishte kështu. Pisa, gjerat bukra. Ta këtej me registrimi dhe ishte me një dojtë. Por, give me five. Por, ne sot kemi tëftua një të opozitës. Më falë. Do t'ja bëjmë pak. Më falë, Mariana, mos por dhe gjë? Jo. Po se kuj për të mjuta. Po se kuj për të mjuta. Se bërë e ti. Me përte? E bëra unë, më falni, e bëra unë. Hajde, Mariana. Hajde, apim dhe njerë. Jo, e bëra unë, jo. Hajde, apim dhe njerë, por dhe njerë vjena, më të qohë. Oke. Ollë, Mariana, ollë. O, zoti madhe i vërtet. Oke, jo. Dhe atë më. Mariana, për këtë do tosh? E presi montaj. Thjesht doa dhja si reagoj, e presi montaj. E presi montaj, më se vri më njerë. Për atë gjitha taj që do e shikoj, nuk është prej montaj. Qa me ndoni, Mariana, për fushatën? Tani po flasim pak seriosisht, se deri tashi ishim duke bërë shumë pak si të më dhe. E para për të gjithë, gjithë kush duhet pa tjetër që të shkojtë votoj. Ditën e votimi, gjithë kush se të e është një gjë shumë e rëndësishme. E para. E dyta. Gjithse kush sot bërë një loj analize në vetën e ti. Prap gjithse kush, në vetën e tretë. Ti, unë, Genardi, pa tjetër bërë një loj analize dhe thua, shiko, unë kam kaq vjetë punë, po për qa kam unë një gjë kam? Po aja tjetra që është në pushtet,
Që ka jo, po pëse si ka mundësi iku dhe kërët? Në, në! Mariana është po pike nga i tërmetit, nga i këtëre. Ska gjullu, ullu. Ullu, ullu, shpiti. Ullu, ska gjullu. I pret këto, i prisim të mështë. Do t'i presim montaj. Do t'i presim montaj që gjitha. E dyta dhe e treta që është... E treta vazhdo. E treta të rinjë njërë si zonjë, unë tani këshu. Ori si zonjë rronë. Aha, edhe? Burat e dheu. Vazhdo, Mariana? Të prisim. Dhe e treta që është shumë e rëndësishme, është që aji që duhet, ajo parti që duhet fitoj, që fiton zjedhjet, ose aji që humbë, duhet pa tito që të pranohet humbja. Dhe këtu lidi me njështë... Aji që humbë, duhet adi që humbet. Dhe të largohet, dhe të jenë të pranoj humbjen, Donald. Të pranoj humbjen. Dhe? Dhe... Po pse kush nuk e ka pranuar humbjen? Jo, jo, pse bëjnë ato si çfarë? Po ti tani me Trumpin edhe me ore njerëzit janë gjithë në të gjithë botën janë njësoj. Jo, se unë diskutohet. Të them të drejtën? Ëhë. Unë u trasha pak. Po pse? Pak, po, pak. Shumë e thjeshtë. U trasha. Ke të drejtë. Këto janë si ato fjalët motivuese që sa më shumë të humbësh, aq më shumë do e kuptosh vlerën e suksesit. Jo, jo. Po thjesht prano humbjen. Prano humbjen, dëgjoj. Po pra prano humbjen. Jo, për ty, si Mariana Kondi. Kush mendon se është partia ose forca politike që do të përfaqësoj për 4 vjet për 4 vjeçarin e ardhshëm? Dgjoj tash, në fakt ajo është po po trosh trosh. Hajde. Jo, vota asnjëherë nuk tregohet, sepse po ti ishte ashtu, po ishte ja. Po bindja nuk tregohet. Dhe e di se më fal. Am lejoni të tregoj një sekond, më fal. Dhe di pse nuk tregohet vota? Pse nuk tregohet? Jo, pra, po të pyes, a di pse se se di, domethënë, a di pse nuk tregohet vota, se nuk e di. Pyetje delikate kjo në fakt, megjithatë nuk tregohet sepse është bëhet fjala e shenjtë. Po më di pse është pyetja. Sa nuk tregon. Pyetja. Nuk e di kush e ka vendosur këtë që. Po pra kush e ka vendosur këtë që. Kush dreshin e di pse nuk tregon. Ju për kë do votoni ju të dy? Ja pra i Mariana. Unë do votoj për Emma Stapi këtë natë këtu. Jo. Ti Romeo? Kush on për Alimën Stovatis? E kush e ne? Pa kë Stovatis? Jo, Ali për të Stovatis. Jo, ne kishim me për Kavali ishte fantastik. Ishte fantastik. Dhe ka një platformë shumë të mirë, ha? Po. Po, trosmë. Pale, po. Kush se që e bukur që do të tregoje që më the do të tregoje një gjë shumë të bukur? Ja, ishte një Met Bega që e kujtojmë. Kujtoa tash, po. Kujtojmë një material. Një dorë drogitje për Met Bega. Faleminderit. Ka pat një material shumë të bukur ku thonte, ishte njëri ishte i gjakosur në fytyrën e tij dhe takon një tjetër i thot ky i thot or thot si që ngë bër kështu thot si ja mund të keqen i thot aman o zoti ma thot shkoj mulem i thot pim një kafe thot se vdiqa shikoj si jam bër hajde i thot e ulen kafe okay. Si je si kalon mi ha ndër po çka ke bë po si më tha që ke bë kështu po hiku nuk e as vetë se di tha takova i shok tha edhe më tha si si shko mirë tha edhe më tha me kë je. Unë të shi, i thashtë, unë ja futa kopë. Si me këshkon, apo me këje? Jo, me këje. A, me këje. Edhe unë i thashtë, jam me Tironën. A i më tha, jo me sportin, tha. Jo me futbol, tha. Po, unë du di me politikën. Edhe unë ja futa kopë. I thashtë, jam me ato. A i kishe qenë me këto. Dhe ja. Me këto e. Ecë. Ecë, takon një shok tjetër. Si e si shko mirë, i tha, që ke bëhë këshuti, a pimi kafe, pimi, tha, morë, nëse shri si jam ama, pimi kafe pa tjetër. A si që ke bëhë të këshu, po ta kova i shok dhe më tha, që me këje edhe, unë i thash, jam me ato. A i kështë qenë me këto. A si shë me ato. Këtë tjetëri. Me në si shë me ato. Drudha i tjetëri. Po. Ecë, takon një plak, tha, si e si shko mirë, tha, i tha, a pimi kafe, pimi, tha, plakut keqen, baba. Me këje ti, tha. Edhe unë tha e ktheva, tha i thash jam me balin. A i kështë qenë veterani luftës. I hymë plaku në dajakë dhe atit. Më thënë, ka që është materialit. Më thënë, sa i mbajnë ato? Ide, urdo? Sa i mbajnë. Kur i vinë ato? Jo, jo. Me ato, me këto. Po ta nxjerës, ta ma i kur i vinë. Romeo. Sa i mbajnë, ola? Sa i mbajnë? Po sa i mbajnë, ola? Po duhet ishte kur, ola, se po të logarisës. Kur me sa, ti... Ti bëri për logaritë me vete të dhe e thua, po, unë këtu jam dhe jam gati smëri. Quna, politika është e thjesht për mua. E di pse, ka parime. Kenardo dhe shka si bytha e do bje, zla. Jo, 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 fuda më tjo, fuda më tjo. Politika është e thjesht për mua, e di pse. Për shumë, sot kemi një të ftuar ne, që është demokristian. Tani, partia demokristiane ka ca parime, për shumë,
ka parimin kundër abortit, është konservatore. Ka parimin, ka parimin për shkakun që nuk nuk pranon martesa të gjej sepse janë demokristianë, janë kristianë edhe katolikë. Jo, ata si e kanë papa dhe papa e pranon. Nuk pranon martesa të gjej, po grizërin. Grizërin po ti. Tani, disa njerëz konservator me parime konservatore gjejnë veten aty te demokristianët. Okay. Janë pro pronës, edhe pro pronës. Okej, okay, okej, okay, mirë Genar, të do kur të vi ftuari do ta diskutojmë bashkërisht. Okej, okay, Marian, ju faleminderit shumë, çam fak ça. Jo, në fakt, në fakt. Në fakt, e rëndësishme është. Në fakt, e rëndësishme është që të shkojë të votohet, të pranohet humbja dhe do ta lidhim me fjalën e bukur të Nën Terezës ku thotë nuk duhet para ardhmja, nuk duhet par e shkuara, po e sotmja, je pedora dhe vazhdo në punë. Bravo, bravo. Shumë, janë një ca raste, bravo. Bravo. Janë disa momente që unë ty nuk të ndërry dot. Për shumë, kur je, do me thënë, kur përmënde të ndjerin Met Bega, ishte një gjatë ti dhe unë s'ndërrya dot. Dhe Nën Tereza prapë nuk ndërrya dot, sepse ishte Nën Tereza. Do ikësh? Do t'i këna 3-1. Genardi nuk do ma, nuk do ta marr Genardin? Jo, kur të fikë ndrita të merre. Faleminderit. Okej. Okay. Genardi do rrit sepse do vi ai. Okej. Okej, si jemi me Marian pak më vonë sepse Mariana do ketë një rol shumë të rëndësishëm me të ftuarin ton Nardoka. Okej. Po. Shumë mirë. Dhe Genard. Kot për kuriozitet. Kot për kuriozitet. Pse ndejte? Domethënë. Po ndejta sepse sepse e mira pritet, nuk përcillet. E keqja përcillet. Okej, për çfarë mbajtëm këtu valla? Më shpëti. Unë kam përshtypjen me vlera e shpreha. Na kanë ardhur do t'ju vim. Okej. E mbajtëm këtu që ardhin sepse çfarë po thuhet? Se çfarë po bëhet? Sepse kemi kemi një special guest sot. Dhe ai është me format e tua muskulare. Ta kuptosh. Dhe mendoj se duhet i ballafaqoj me njëri tjetrin. Po pra, po është një njeri që ju them realist, ai ha shumë, realist. Por shëndeti nuk i shkoj në gjatësi, por i shkoj në gjyrësi. Okej, ftoj bambur ko në studio Big Show! Jemi patriot. Jemi patriot, gjithë bashkë. Ha më shumë nga ne gjithë thu. Big Show... Jo, ma merë Genard. Ma merë Genard. Prit ma prit, sa kile e din? Troqë më beti. Unë jam 120. 120? Po. Sa e di Genard? Sa e Genard? Para 4-5 vjetës kam qenë 122.7. Ani jam kamërën, jam nuk jam bajsh. Se o zishtë dhe? Pa qoni pak në këmë. Qoni pak në këmë, qoni. Qoni, ama, sop, se qoj me tre një. E, ha me qatia, ja, ha me qatia. Ashtë pak një gati. Me. Jo, ta më shumë barë, Genardi. Ma merë më barë. Jo, si madhësi e një njësoj. Si madhësi e një njësoj, po varet me qëfar e një mbushur brënda. Me qëfar unë mbushur. Unë me mishë la bërje në 100%. Genardi, ta një që erdi Big Show, po më duke është pak më i dobet. Po, pra. Po duke Genardi kotë ke lëkur. Po në kërtë morë, ka ha pak. Tashin. Po duke të elegante. Suavemente të same, kjero bala kontiko. Duket me elegante. Po shumir. Gjithës e si unë dyshoj, do me thënë, sepse në aparencë duket më i madh. Jemi realist. Aparencën e ka kështu. Aparencën e ka kështu, ama ti mund të ashtë dhe më shumë.
Jo, era unë, era. Në çdo garë era unë besoj. Era, ere? Po. Ere, ha. Jo, jo ere. Erraf, erraf. E mund, e mund. E mund, e mund. Kemi spirin në vlogë, unë era atëm. Kam bërë. Jo kështu. Gjenardi, po, po. Kuriozëm, qa mardhënje keme pas qyrën? Me bërë. E shiko. Edhe në ashensor nuk e shikoj këthem në shpinë. Edhe në ashensor. Po që do, po që do, që deshe. Se sarë që e shikoj këthem, bo, bo sa më shëndosh. Do mbaj djetë, them, sa arroj 5 minuta, ja fuz pastaj. Okej, shumir Big Show, tani unë prapë, pa e provuar të pjesës, se ti mund të thuash me fjallore, se në nga Vlora thonë që kemi gjokës në grobë thonë. Po kjo nuk ka lidhje fare, ne që adim të bëjmë, ja bëjmë shumir. Por ti, duhet nga tërgosht të live bashkë me Gjenardin, aha më shumë ti se Gjenardi, do bëjmë një Guinness rekord, okej? Kusha më shumë o dog, ti apo Gjenardi? Dhe e dini se qëfar është shmimi i madhë, e dini kush është? Shmimi i madhë, kush fiton, e dini kush është? E dini? Jo, po jo pjës, e dini apo së nësë? Jo, nuk e dini. Se dim, okej? Se kemë e do së akoma. Okej, shumir, okej. Për post ju dy, do jetë edhe... Për post jush, do jetë edhe Sara bashkë me ju. Do me të cërë të ajo. Se dhe ajo ha, ore. Edhe ajo ha, se si pangrën, ore. Duhet që është një hamë se madhe dhe ajo, okej? Okej, ndisni pas siglës World Record, ku shamë shpejt o dogun me ketchup. Dhe jemi në World Record, cili nga Big Show ose Gjenardi do të hajë më shpejt, por unë kam një konkurente më të forë se ju, realisht do më thënë, që nuk të ambush syrin, por realisht ta më shumë se ju. Unë besoj se fitoj, unë i duat gjitha. Dëgjo, realisht ju jeni që të dy në muajnë e nëndë, që të dy. Unë i kam binjakë. Dale. Ua, Lëvizi, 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 Lëvizi. Ti e ke tek, ka pinjak, e që okej. Mirë, ftoj pa umbërkohë në studio, Sara Gjordenin, Sara. Shumë? Kjo besoj se amë shumë se ne. Po. Ba, ba, ba. Nuk u ambush syrin, po realisht mund taj më shumë se ju dy, okej? Bugati. Bugati. Romeo, po që janë ta? Bugati. Që janë ta amatora, më Romeo? Mundi të rejtë pak flokët shumë rapa? Një sekundë. Që mos të ha? Po, ku kanë këta barkë para mi e, më Romeo? Ja, po. Ku, se kemë të falë është ti? Ja, shifër, ku, ku është bërë? Shne këta barkë para te e, më njëke. Okej. Më keni ofenduar pa fund, që më keni vendos me këto amatora, të okej. Po zëma, ti këto ja vete për mazite, asë për mëngjes, asë për trek, pa mërko, fillojmë orkestra, më ndimoni ju lutem, gati? Në mraj, kush do në mraj? 3, 2, 1, filloni, e, aha, jet, aha. Aha. Jet, Gjenat, mos më turbro. Aha, Big Show, Ec, kaloja, ec, ec, jep, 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 ec, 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 kutë, ec, ama ec, mutin, ec, ec, Gjenard, po Gjenard, jepi më la, se unë ka stilet e lash gjithë ti të pangrën, jepi, Sara. Më falj, më falj, që janë tamë, që janë tamë? Stop, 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 një sekund, një sekund. Da se marrën seriozisht më bukë, që është kjo? Një sekund, nuk e një marrë seriozisht, la. Që është kjo më ka 2 minuta? Që është kjo pa krudo, jo o tërë. E, zotë më. Për mendimin tim... Jam shumë në zeur. Ti e në zeur? Jam shumë në zeur. Mos më qëkaj shumë, sepse... Jam jashtë masë shumë në zeur. Më digjo. Vërte? Oke. Je mirë ti? Pa fol pak. Që kjo? Je mirë apo? Nuk të vjen? Do uj? Do uj? A je mirë apo jo? Kam me për... Do uj? Do uj? A je kampion? A kishe kërë në të vizët? Oke, shumir.
këtë sfidë u mendoj se Rines Record. Guinness Record. Guinness. Guinness. Si Rines, okay. Guinness. Guinness Record. Guinness Record. S'kisha nevoja e fitoj Big Show! Ok. Plasja të preftë. Po, vazhdojmë. Ok. U këthujem pas publicitetit. Po, këthujem. Po, përse u këthujem? Po, ku të nga la zotin e të këthemi? Përse duhet bëjmë emisionet, duhet marim lagën të fund. Këtë si dea? Këtë si dea? Ja. Doj kam i views në YouTube, duhet që ndrojmë në treg, kjo është? Jo, jo, nuk mendoj se kjo është idea. Përse kështë? Ne u kthyem vetëm njerëz. Njerëz çfarë po bëjnë për qendrën e tregut? Tallesh. Çfarë po bëjnë njerëzit? Po çfarë thotë kjo? Stop, stop. Çfarë po bëjnë njerëzit për të qendruar në treg? Urdhro? Çfarë po bëjnë? Çfarë po bëjnë? Çfarë po bëjnë? Po e shesi të bardhën për të zez. Po e shesi të bardhën për të shez. Për të shez? Për të zez. Te çfarë po lë këshillo? Hajde, vazhdojmë. Vazhdojmë. Okej. Okay. Hajde. Unë mendoj se e di arsyen pse ne u kthyem nga publicitet. Mendon se ti e di. Ti arrin ta konceptosh atë sukses. Sepse tani në studio do të hyj Nard Ndoka! Në sigur nartë, mi se erdhe njerë. Mi se erdhe. Përëndërit, mi se gjitha. Mi se nga gjithë njerë. Dhe natë e mirë. Dhe natë e mirë. Dhe me fjallë. Dhe me fjallë ta kisim lënë, nuk do ishim vesh me në gjyra po thuaj se të për afrëta. Po. Sepse dhe... Dhe thjeshtë do më apës, do në apës edhe qërapet? Dhe qërapet e në ardit janë këshu. Janë gjyrë në kostumit tonë. Okej. Lëviz pak pigmenti, por mund të më japësh mua atë fartoletën që ke këtu? Jo, ndjeka, jo, ndjeka, dhe për afrova pak me si lënduj. Okej. Ajo është shumë e lezeshme, mund të më japësh mua që ta mbaj gjatë pjesës së emisionit, apo është e qepur? Do të japë, po tjetër. Ndale, mos e ke përdorur? Apo jo? Mos e ke përdorur, se përdorur? A, bro. Shumë falim dhe. Wow. Ti e një tjetër Donald. Janë qënë me klasën, ola, që apë në... Janë qënë me klasën. Tani ke pak. Na këta një e si visën serios, të përse emision serios. Tani ke pak Nard Ndok. Jam qik Nard Ndok në vete. Je pak Nard Ndok, tani. Më shkon? Më shkon? Edhe ke nga ana zemrës, të mund. Nga ana zemrë, nga ana e majtë, po. Po, ti pse mbanë, po. Nese, ju keni qik probleme të majtat, besoj. Ti për shumull, kur i vesh atletet, ata anën e majtë, e fshin atletën e majtë? Apo ja lëkë shupis? Rinë pisë që të monë. Oke. Kjo të ishe shumë e lezeshme në që se do ndodhë të vërtet. Anën e majtë, ali e gjithë më me baltë. Po pëse e ke lënë ashtu atletën? Po e majtë a më burë. Edhe konsumat më të ebërë. Kësa po është... Ti e mëngjarash apo i djathë? Mëngjarash në i temi... Po... I e i majtë apo i djathë? Me cilën do është shkruan? I djathë, i djathë. I djathë? I djathë me... Me të djathë? Në binje, në mendim, edhe futbol me djathën. Si o zishtë? Oke, shumë shumë. Po me këmën e majtë, ke luajtur në njerë me këmën e majtë? Sërse ne dim histori që ti ke luajtur me këmën e majtë? Ndëj... Apo shumë pak. Nuk gjuan mirë, nuk gjuan mirë me të majtë. Në gjuajt e letë. Në gjuajt e letë, oke. Në karku 16. Oke, sa për ta sjaruar për publikun, unë Nardi nuk e kisha takuar në njerë, dhe më dha një përshtypje shumë të mirë, ishte njeri shumë pozitiv dhe fliste apër për shdoj gjë. Kështu që Nardi e vlesoj... E vlesoj që edhe në emision, sepse për ne është shumë kënajsi. Nuk e gëvu, t'jap drejtë.
Onar, po si shkom, Onar? Sot puna, sot karjera, sot shëndeti. Sot palestra. Sot palestra. Palestra mirë, unë bëj, jam tip që shkojnë palestra shpesh. Aha. Është një prej gjërave që më pëlqen. Aha. Shumë. Edhe për trupin, por edhe për mendimin, ka shumë rëndësi si ti me mendime. A ndihmon palestra në politikë? Ndihmon patjetër. Patjetër që ndihmon. Ne keni parë për shembull Ramën që stonon në erë habitet. Ka lënë palestrë. Për Ramën, okay. Se Rama nuk bën palestrë, ëh? Nuk bën? Bën në kosh të zyra. Bën kosh të zyra? Da, se kjo shpjegimi bën në një kosh të zyra, ishte kështu, bën në një kosh të zyra. Si ishte pak tendencioze kjo. A nuk ishte? Urdhëro? A nuk ishte tendencioze pak? Nuk e di. Ha? Dëgjoj. E kishe me dy kuptime? Nart, si të duket fakti që ai ka një kosh në zyrë? Për stilin e ti është interesante që ai basketbollist ka qenë, por i duket sikur shkon edhe me ambientin e zyrës. Stonon pak sikur. Më fal, Rama ka qenë basketbollist? Basketbollist i federuar? Ka luajtur me kombëtarën, me mik, se nuk e futet atë njerëj, futet. Vërtet? Sa më bëti interesante. Futet mik te partia e burdhën të njerëjit, pastaj futin informacion. Edhe ishte shkatërrues direkt me pesë të kuqe del jashtë. Asnjë ndeshje nuk e ka marrë. Vërtet? Prej fillimit deri në fund. Po kjo ka të bëjë me natyrën e tij politike, besoj si. Dhe tani si tip shkatrusi duket shumë. Kapte topin kundërshtarit me forcë nga bluza, nga. Po mirë, kjo është gjë e mirë për një politikan. Një politikan duhet ta ketë sigurinë, besoj. Agresiv është. Prandaj se me falla, me brylla, me ashtu. Sigurisht? Ah, sa bukur. Sa bukur është kjo mbetje. Po mirë, e kuptojmë këtë pjesë, po arbitri kush është mulla? Se nesë për marrë i vesh kërës arbitri. Edhe bugra ishte se kjo bërë edhe arbitri në vesh, ishte me presidenti ose besë, se mërë vesh, e është arbitri, po i zhjeli. Shështë? Po, e patëm dhe. Si Shqipëri, ta mamë. Nuk e këni mërë vesh, ishte ka pandemis, po i rastisit që kjo ishte edhe presidenti ose besë. Nuk patë shantë se pandemija, mëngesa, levizis, se mërë i vesh njëri si ishte president, po unë e di. Tjedi, oke. Ka informacion të brëndësën. Nardi, gjithmonë, qoqë di. Nard, po mirë, pse ti Nard dhe jo një tjetër? Ta në version pyetje Sonila Meqë. Sparë këptimës. Jo se kam gjithë me Sonilën, po pse ti Nard? Pse ti Nard? Pse duhet ishe ti, do më thënë, që do bëzitë... Jo, ka që shpetja, lere, pse ti Nard? Qa të thot laj? Pra ndaj thash kaq. Snuk. Snuk, oke. Mirë, oke. Oke, Nard, si e ke emrin gjatë? Leonard, Benard apo Tauland? Pra ne e kam bërë thjesht Nard, që mos nga thrat. Nard e ke? Dhe në pasaport, Nard? Nuk e ke Erminald? Ose... Oke, Nard, thjesht Nard, oke. Qeto, edhe kjo ka që nërë qyë që përshëmëll në qëse e ke Leonard, Benard, thrasin Nard dhe gjithë mund nga thrahot. Po pëse është që Leonardo DiCaprio, Leo, të të kështë Leo. Samir do ishte? Si të The Wolf of Wall Street, Leo. Se? Shoku jonë është dhej. Shoku jonë, oke. Miku jonë. Sounds very enough, tha? Oke. Oke, sa vjetë ke Nard që meresh me politikë dhe sa mua i bjenë gjitho vite? Dhe mos logaritë është të djelen, se është të në djela është pak më... Sa vite ke që mërësh me politikë në artë? Si, me vite dhe më një ofëtëm këshu me... Po pra me vite. Kjo me javë është epshtirë. Po pra, sa vite ke që prej qa viti? Se ne dim po për publiku. Që në 91-ën. Që në 91-ën. Në qofë se do ishte Don John i ftuar, që është një reper nga Kosova, do thoshe që prej 91 i vesh me kalla shkena gju. Vesh me kalla. Oke,
Kur Nard, okay, kur mendon se do e qesh dorë nga politika dhe kush do ta zë vendin ty? Je i zënësushëm ti apo? Një emër, e duam një emër. Një emër, se kush mund ta bënte punën tënde më mirë, sepse Nardi vërtet është i përfshirë në politikë dhe ka shumë fokus aty. Më mirë se unë se bën asnjë kështu mendoj, por problemi është Prap dalim dhe do Gjoni, unë e bora i para, i para. Ma, në politikë ka konkurencë, për fatën e gjithë në ka regullale e qartë, por votohet o të partia jonë, ka kandidatë alternativë, janë shumë që tentojnë që... Ka njërës të zotë, sidomos partia demokratike, sepse unë mendoj se i mungon që kjo frymë e re partijës demokratike, po të flasapur. Partia demokratike normalisht kalin që një partia e shpresë, edhe e tillë ka vazhduar, ka pas ulit e ngritit e veta. Është partia e shpresës? Edhe si formacion politik, pa diskutim, ka lindë e tillë. Pse nuk i bëni një kolonë zanore partisë demokratike, që njerëzit dhe kur të duan shpresë, të dëgjojnë ato për shumë, që... është okej. Do të harmonizohet, edhe ajo. Ide interesante, por duhet një kolonë zanore. Mund të jetë edhe ajo. Mund të jetë javën pak besim. Me takoni me Donald. Mendon, po, me takoni me. Mendon se i mungon çik fryma e re Partisë Demokratike në Ardh? Jo, nuk mendoj një gjë të tillë për faktin që Partia Demokratike ka fatin që ka sot një leadership të ri, pra, nëse shohim klasin për Berishën që ishte themelusi asaj partie, president, kryeministër disa kohë, ishte kryetari i saj. Ndodhi rotacioni politik edhe brenda Partisë Demokratike, dhe sot kemi një figurë të re, besoj që madje me shumë shpresë për politikën shqiptare. Është ndryshi nga kjo politika jonë tradicionale, që ne në përgjithësi, klasën politike kemi më shumë janë amatora, që janë futë në politikë nga profesionit ndryshme, nërsa Zoti Basha është një formatim tjetër. Oke, Dordo Kidja. Është një formim evropian që futet për herë të parë në politikën shqiptare. Për shembull, kryeministri që kemi aktual është thjesht një piktor. Mësues vizatimit. E, po dhe unë piktor jam. Dhe kjo piktor është. Mos se më ajsh të drejtë mua që unë nesër pas nesër mund të dua që të merrem me politikë. Mund të dua që të fus ato idet e mia në parti. Je piktor i talentuar, po ai nuk... Ai s'i të kapi po... Zdi të kapi portretet, kam qërë. Nuk di të bëj portretet, kam qërë. Ma thuj e mëjnë një piktur, si shdo piktur e ka një që kap qilin dhe një fit... Një vepre. Një vepre të shakut e dirama. Ka një piktur të lezeshme, këmish e varu. Kotë sigur, jo, bisha ka, nuk e ka. Jo, më falë. Nuk e ka, të bisha. Asu nuk e di, emrin e në i vepre që ka i, por që kjo më duk argumenti sakë. Kjo është një si e matë, se pra, një piktor arrinë diska që kap, mërë shmime, shite të shtrejt. Po mirë marketingu, ditë ja bëjt vete saj, temi atë që është. Pri, se shdi kjo në ardi që nuk për e kuptoj, se shflet me... Jam e jo, unë po flasë për një realitet s'ka anën kuptime, po mi fjallë... Më të qëri që dhe një gjus dështako dhe dhe në pikturë. Si, dështak? Gjus më dështako. Edhe tip se thot nërdi qështë dështako? Edhe një formë me pikturën? Ja. Kër ishon ministrë që në sjedi, një si Ramës, ishë kërtarë bashkijit në atë konë. Edhe i bën një shkretë që kërkoj e leje ti për nërtimin e poliklinikës të... dhe Tiranës, një përgjithshme ishte financim e italianëve që në mështeten në përimit një projektit, por duhet leja të këtë Ramës ishë kujta bashkijet. Në të kohë ishën mardhanit e asërume. Kërkoj lek? Rama me Berishën. Kërkoj pasyush ishën kasafitët. Po, pëse Ramës ka qenë i acarua me Berishën? Jo, ata ka shparmi gjithmonë. Gjithmonë. Je vetëm ishin të cërëm, nuk ishin mardhani institucionale, nuk i këthenin përgjigje njëri tjetit me shkresa. Kure mërë të kjo i bënde zila i si a hapte, kjo s'kisht ofert. Ishte katastrofë, ne e mërëm kështu me një humor, po për diskutim që krejot një problem shumë i madhë në bashkëpunimit institucionale, se njëri ishte kërë ministrë, tjetër kërëtarë bashkjet. Ne si i dërgojën shkresën Ramës, pritën përgjigjen e ti,
Se erdhi i përgjigje, futi unë njerëz kështu, nuk të në përgjigje kur e shon, në një nër pikturat e Rams në Gjermani, që hapi një kështu një panajer në Gjermani, kuptot, me nuk e di se... Me kështu me mbathje? Me mbathje dhe festivale? Me piktura. Shona jo, shkresa që i kisha dërguar në Rams, shkresa zyrtare, e Ministri i Shëndetësisë, ishte pikturë. Si për asaj shkresës kishte pikturu. Ne, sa ishte inovativ një ide. Ishte aty Republika Shqipërisë, Ministri i Shëndetësisë atje, edhe kjo kishte bërë pikturën. Seriozisht? Pa, i kishte arë frimëzimi me shkresës. Sa qite kjo pikturë? Se di, do t'i kërkoj atë pjesën e... Autorsis. Mendime, tiri e tha shumir, duhet t'ja kërkosh pjesën e autorsis. E gopton, si piktori rëfshet nga... Normal. Gjo, kjo është piktor vetë, do me thë meru një vesh vetë për këtë temë, se unë nuk unë trishem. Ne, se unë mendoj se marketingun e ka shumë të mirë, Ajnar. Pa, pa, atë e ka... Që mendoj unë, se unë e më tala. Aji, normalisht... Mendoj se Partia Demokratike duhet investoj qik më shumë në marketing. Për shumë në basha, më faqë të nërpresin. Aji, bën dy punë... Unë s'mon të nërpresin politikan, këtë të drejtë, po. Bravo. Më faqë, po. Jo, se të ndimon e jo, se t'jesh i qarë që më s'gabësh. Aji, bën dy punë dhe i shetë që kur ka bëtë tëtë punë. Pra, këtë marketing nga, dy. Ose, aji zben fare, po marrën që shemëll. Dy punë. Mirë, nartë. Nërsa Basha e ka këtë defekt, për shumë bënd të të punë edhe nuk i promovën, duke sigur ka bëtë dy punë. Këtë duham dali? Kështë nërshimi mes majtës dhe djathës. Pra e majtë e ka pjesën e demagogjisë, pjesën e populizmit, pjesën e, si thëjmë në shqiptarët, me shqitë porëzë. Majtë asë rëzirë? Po. Letë ngelemi qik të ajo që sa pëthe, të maskat, jo të ajo që. Ore, unë kam vërre për shumë laj bashkë e mba në atë maskën e thjeshtë nga ato 100 lekshe. Pse nuk bërë një maskë me lullë e kështë? Po. Sepse të them realist, ajo gjian dikon. Sepse publiku që të shetë, thote, po kjo nuk është i shtrejnët. E kuptonë, sepse kjo është me maskë në këto të lirë ato burë. E kuptonë. Pse nuk banë në basha maskë shu në këto, me lule, me PD. Dhe ma një peme dhe një draper, PD, për stalidesh, oke. Kjo është edhe ndryshimi, nuk është e rësishma ja. Pra, basha përpishit që tërgojnë që unë jam i barabart me gjithë qytetarë që pretendonë që ti dojtojnë. Pra, ka shumë rëndësi... Pjesa ligjore që aje respektonë ligjin në këtë rast e promovon, që edhe aje mund të heqen një konferenë shtypi që tjetë me i lirëshëm, që është për njësë për i realitetit maska, ndërsa aje mbanë për të përcjellë një marsh tjetër. Ndërse kemi këtë personajin tjetër që e bënë me lule, bënë pësoja, me numra, me të rëndafila. Si ti mua më përqenë maska të ramës për shumë? Po përse nuk janë me të rejtë vëmendjen? A, janë për vëmendje ato, që të gjitha? Normale, po zishtë? Unë s'kolla koto, përse mba maska të tjeshtë? Për tjeshtë vëmendje është? Oke. A i kam përshtypjen se edhe maska në ka letër, se ka fare e kështu për... Një maskë, ose karton ose ledër, nuk besi se ka për përmërojtje. A e ka bërë një tuf me maska, mendoj unë, por thjesht duhet i përdori ato se vaksin e bëri, s'ka të si përdori më, mendoj unë. Thjesht duhet i atë... Të drejt ka Lana. Po, të drejt kemo i motër. Dëgjo, okej, mirë nartë. Një pyetje du me thënë përsej përket karakterit tënë. Je i aftë a kuptosh një film... Pa titra aposht? Në përgjësi, po. Me dhe vetë shofës figurat. Që unë e për i shpesh, je i titrat, filmit edhe... Do me dhe, e kupton do me dhe pa titra një film ku dihun, bulgarist? E kupton në qarë sensit. Ore që filmi, historin e filmi... është bulgarista i për shumë dhe fletë, dhe mbalo është të makë, dhe e pultus, a shtimë. E ti nuk e shko me titra, po. Edhe ti e... Këte jo, po më qësë i bjenë në grush dikuj e kuptoj që i rrë. Po, pra, kash. Te po. Okej, Nartë. Përgatitja jote, do me thënë, në parti, është po aqe e mirë sa përgatitja jote fizike? Po, unë... është moment i jote bëj reklam vete, sjebi. Bëj reklam, jepi.
Punoj shumë, jam tip që kam kontakte me njerëzit të vazhdueshme, përpiqem që të jem afër tyre. Jo më merrni këtu si me sportivitet, si me humor rolin e një politikanit, por realisht në qoftë se ne derisa jemi merremi me këtë punë, pa diskutojmë që vlerësimi jonë është vota. Po ti je marr 20 vjet, kot je marr ti normal që po. Bravo. Po problemi si fillon në dita edhe me problemet e atyre që na votojnë, atyre që na besojnë, që kemi profesorë në vite, dikush nisë drejt Tiranës ka nevojë që të ketë një mundësi të vizitojnë njerëzit e tij në një spital. Telefoni i parë është Duboteti, lutem dhe të atje dhe dhe dhëmë, dikush tjetër ka një problem. Po për shkuesi të marrin telefon për shumë? Për shkuesi. Për çfarë? Për shkuesi. Për shumë, kam një djalë duat të martoj me vajzën e filanit, atë marrin telefon? Ka, ka, dhe për të pysin për shumë, për du në informacion, Duboteti është kështu si informacion edhe për të gjera. Pysin. Në arti ka të drejtë, e mërë ajë për shumë do vajzën e filanit, dhe kjo thotë, e do ajë vajzën e filanit, po duhet të shkoj njërë unë, a vlem për djalin tënë. E peti, se du të lidhim pak edhe me Ramsin. E pe Ramsin shkoj ati, mërtej një turk. Ramses është perandor në Egjipt, kjo është Ramses. Perandor në Shqipëri, oke. Rama virus, jë thamon. Rama virus. Oke. Igur bërë i shkusin e i mërtej një inxinjer turk, me njën nga akshon nga Mamurës në Mosgaboje. Aha. Aty e përishë i fare se roli i kryeministit, po. Në dëzori disi primitiv, po, ne se adi i falen ti. I dëzori qa veprimi bëri? Nuk e mori atë valen e dajove? Qa shkaj për ty, mi falen me kështu me tisa role primitive, me melokume, me shku. Kesh kujdes ma të e porosit e kështu si... E porosit se atë turko? Pa, si. I thonë të ati turkut. E kapi nga faqet, kujtës me këtë vajzë. Jak shamlar. Ben qok si virum. Ben qok si virum. Fra me ndonë se duhet të ndryshojnë Shqipëri. Do me thënë, në Shqipëri ka shumë gjira, ka pa për të ndryshojnë, po një gjë kryesore, thelbësore. Politikisht, flasim. O, politikisht, nuk e di. Qa duha shtjolla? Politikisht është nëshimi më mëllë është largimi Ramsi, kjo është kryesorja. Po pse, pa e morën vesë. Muam duke taj që mira i keni filluar i piti të gjithë e mërzit të djalin. Ja, maja, që ti bjem shkurt që mos merremi me gjërat e tjera. Me largimin e ti liron shumë realisht. Qështë një plo piramidi që ka? Jo me humor. Lirohet leku. Nartë, për te shakave, ti mendonë se në 25 prill do rëzohet Rama, mendoni? Unë bësoj që po, madje unë e koncentrojit dëmës dëshmëri, edhe në Shqipërit këtë rotacione që ka një loj zhvillimit, edhe në që se, për shumëll, ka një qëpërit që shumë mirë, do të këtë shumë mirë basha, në që se vjenë i bashkoj ministrë. Do të mendoja se më mirë për vendin është një personaj të japin të vite si kryeministër, madje Basha ka thënë një gjë të tillë që do të ndryshojmë edhe kushtetutën, që mos ketë mundësi që zgjidhet për herë të tretë. Seriozisht? Në 20 vite jetë maksimale, edhe me ide, edhe me punë, edhe me programë. Po mirë, dëgjoj, gabime ka, se kjo është një fjali që e thonë gjithë pushtetarët në përgjithësim. Pra i sa kam parun, gabime ka, a mund të bëjmë mirë? Po, ne mund të bëjmë mirë, pa tjede. Por, unë them që, pse nuk e falni? Faleni, të falesh është hynore, të gabosh është njerëzore dhe të falesh është hynore, pse nuk e falni? Falen, jepin dhe 4 vite ko. Jepin dhe 4 vite ko. Unë fali, se jam dëmë Grisian dhe ne kemi falen, ne kemi vërtit vëqan. Mirë, hajte këtej për unë ka përse. Edhe... Këthojnë, do të falim për gabimit që ka ba pa dashe, për i pa didoris, jo për i atyre që ka ba me dashe, do të majnë përgjistinë, do të shkëdohat e jo. Por gjithësësi është qytetari, popullë e që votonë, e gjykonë nëse do tjetë apo së tjetë. Oke, Nartë, një drëtet. Ku...
Ku mendon se është pika jote e fort dhe pika jote e dobët? Jo, jo, ku mendon se, kush është, se ku mendon i bje që kesh, ku mendon se është pika e dobët, pika e fort? Kush është pika jote e dobët dhe kush është pika jote e fort? Në politikë flasë. Nartë, mos ki turbë. Jo, tërguja shokve. Do të kemi diska të qartë. Ne kemi mësuar edhe gjatë viteve. To që e kemi filluar në 91-shën, se kemi pas idejnë farë se si funksionon sistemi. Me qa e mba një mikrofonin atë në tregojnë, në 91-shën? Ishte se e përjetë fotografi. Po, më tregojnë një foto. Se... Vinë të sot dhe dhe thojnë politika re, futëm i tja, politika nuk mund të futësh e të bësh tre, sa futësh majnë. Fospat e legë, jojnë? Futësh, jep kontribut, futësh me ide, tjere, tjere. Nësa ne kemi fillu me shumë idealizem, për shumë kur kryumë ne partinë demokratike, si jam të melosi, që në dhe njëshin partinë demokratike, a du të organizonim një meeting ne. Aha. Ideën e kishim për një meeting të madhë që të vini njërë shumë. Kur shojmë ne aty, kishte më shumë policë dhe forcët të nëhyri shpejt e atë me makina, atje me i friksu njërzit. Ndarë gërë dhe në të plagu im edhe i thanë që ose nardi të shkojnë në esat i meeting, kishin më vërshë më dhërtisë që asë ishin në organizatorët kujësorë, do të heqim nga puna, do të arrestohet, snajperat janë atër siper edhe nuk e dje si sfar do të nodhin. Sërësisht Call of Duty. Edhe baba jemi në nësë du të përshkojnë luftash, dhe të avrasin snajperat e kështu, po. Zotë më. Por nuk më pengoj për jetë realitetit dhe në atë kohë, për faktën që unë rrjedh nga një familje përsekutume që atë regjimit komunistë dhe ishte pa diskutim një dytërim moral që të merë e pjesë shkova, aty edhe në odonte qenë zonit. Ishte shumë problem, se s'kishte qenë zonit. Atere kishte vetëm një që ishte në Kinama, e përdonin atë për aktivitetet. Shte i që përdi se, o, Milet! E gjethem në një prej atyre mizvetan që bënin atyre se fillun to darsma, të orkestat në për darsma, erdhja ima atë mikrofonin. Thamë në ku du të avendosi mikrofonin, me majnë dorë mikrofonin, përshumë unë kisha përgjeditat fjallin time, me shumë mundime, edhe mënojët është i hera parë që delë për jetu me flitë për para, shallën që si ta majë që mosë më tri dhe dora, kur flasë emocionit, ashtu, kështu, kështu me majë edhe mikrofonin, që aftesit. Edhe kave në një, bëm një kështu, një shkop. Bishë fqese? Një shkop, shkop. Bëshqesi ishte fshirë edhe fshesa. Edhe fshesa nuk ishte. Edhe fshesa nuk ishte. Një shkop të gjatë tip distelit edhe e lidhemi në mikrofonin. Edhe kjo ka qenë kryimi i pari partisë demokratike në atë kohë. Pra me një mikrofon të lidhur në një distel. Seriozisht? E gjitha gjithka njësi nga një ristel. Po, po. Dhe atë... Dhe Nardi, për ju që se dini, Nardi ka firmën e vetë mikrofonave, që është me situra në... Po, po. Si u zysh, ke firmë mikrofonas? Në AliExpress? Po, në AliExpress, vetë mikrofonat e Nardi situr, edhe në Amazon. Me val, pa... Me val, a, si u zysh, të me Bluetooth. Bravo. Oke, Nardi, mirë. Mirë, Nardi, unë kam të gjuar që ti hynë të 800.000 politikanët më të mi në botë. Êshtë të vërtetë? Sa ishte ka 800.000? Do se përtet? Mos duke sa shifre madhe, mire, më gjithë botën... 800.000, po pra ne përtet, në për logaritje që përmë ne është... Joe Biden ishte, po? Joe Biden, jo, ishte më mbra. O, kësu, ke qenë ojët e peshqiri një Gjermani? Peshqiri është një vend që sepse doja që të kaluar të pedje tjetër o putolla s'ka zgjon. Sepse ke të shkuar të pedjen tjetër që kemi të lidhur. Peshqiri në Gjermani për gjitha ta i sedin është një vend ku ti paguan dhe shkon me gjinin tjetër, me femrat. Ok,
Nart, përse përket... Edhe... Edhe është mirë. Edhe bret bukur. Okej, mirë. Nart, okej, ti nëse, do me thënë, partia... Ashtë mirë. Këto e presim. Okej, Nart, përse përket kësaj pyetje. Ti, a do ta nëse partia demokratike sigurisht do të vinte në... Nëse gjithmonë do të vinte në pushtet, ti do ta legalizoje, do ishte pro legalizimit të prostitucionit? Unë... U gjua një laf nga studio, qyqa... Po flasim... Po zot, që në gjithë? Je pro? Si partia demokratike, jo. Jo, po si individ? Dërsa partia... Si individ jam ma liberal, dhe pjesë për faktën që... Aje është... Tërse unë... Edhe se e konkuron politiken. Jo, politiken. Po? Se aje është profesion i parë, pas të aje është politika. Bravo, ka shumë të drejtë. Sepse realist u mendoj... U mendoj se Shqipëria ka nevoj për legalizimin e prostitucionit, sepse... Këtu, se s'do të bëhem nga këta moraliste, po këtu njerëzit duhet i shikon qik më ndryshe femrat, se i shikon e koma këtu nga bryllat. Se i kapi nga bryllat. E këtu, ma shkulli duhet shkoj të shfryet njerë, po saj... Qik e këtu të shkoj komendare. Po bra. Duhet shkoj të shfryet qik e këtu të termo për plek. Ok, mirë. Zikush gomone. Mirë nartë. Ti e pro. Ti e pro. Teme diskutushme. Teme diskutushme. Po ha diskutim. Ok, ta shënoj me diskutushme. E diskutushme. Mirë nartë. Kalim të pjotja tjetër. Një njeri me emrin e Nea. Si e kise? E Nea. Jo? E lëm, qëfëse do të ashtënoj jo, jo, si duash jo. Oke. Nardë, oke. Qishte me një në, po me dhe. E Nea, me në në. Me dhe në. Oke. Nardë, kemi të gjuar që ti e futur tani më politikës. Êshtë e vërtet? Si, si jam futur, jam brënda. A, i brënda për. Me qënë se jemi të futje, Nartë, kemi të gjoj që je fut në një kurs intensiv, anglishtër e tre në javë. Ja. Jo? Ja, nuk se. Po një në tre javë? Lajmë e rrenë. Okej. Unë jam, jo, unë jam për postë të repjetje, unë jam shumë kurios, qëfar përgatitje bënd ti tani për fushatën, ti personalisht? Për fushatën në qëtë sensit? Përgatitje e kështu, programore, politike... Po, atjetë, do me të programore, profesionale... E para, për ne shumë rëndësirë... Unë këndërstoj! Unë... Se bishë ka, jo... Ashtu është kërë. Për shemëll, ne vjojmë sparit me antarësin tonë, ato që i kemi antarë, që në pësojnë, që i organizojmë, zgjerojmë i me... simpatizantët tonë, zgjidhim kandidatët në çdo qytet të vendit, përgatisim pjesën programore, ku mendojmë ne që do të përmirësojmë jetën e përditshme, nesër, në qeverisje, tjere tjere. Pra kjo është paka shumë puna e një partije... Kjo është përgatitja? Puna e një partije politike, apo edhe imja personale. Pasta e është obligim akome me madhë, kër je kandidat për deputet, që shkonë, takonë njërësit, dhe të gjënë halët, problemet, shësimit e tyre, i thu që qëfarë mërë për siper me realizo. Ju bina, do të votoni për partijë në Mungisane? Po, pëse jo? Pëse jo? Jo, Nardi, mua më duket shumë, jo, realist, në qikë publiko. Mua, Nardi, më duket shumë njeri pozitiv. Më duket realist shumë njeri pozitiv. Betëm me një kusht. Leg nuk ka. Me një kusht. Me një kusht. Unë do votoj për ty, Nardi, dhe t'ja fjallën. Në qofë se ti... Gjën kushtin. Në qofë se ti, do përsh t'i shka për mua. Qa? Unë doja e që ti të shikoj njërë të kamera dhe të thoj njërë... I am the sexy motherfucker. Mund t'a thuash? Jo. Jo? Okej.
Unë doja dhe mi i kësu në atiri, përshu që ti binte atiri, patë në talente. I'm the sexy motherfucker. Okej, nesë, nuk... Zbes, bërë, e lëmë. Okej, diqo. Okej, përsa i përket përgatitjes, ne do donim t'jep një dorën tonë. Okej? Sepse duhet marë parasysh që në përgatitjen për fushat, duhet të përgatitesh për miting, për të majtë të deklaratat që janë, sigurisht, janë shumë, janë shumë të rëndësishme, apo jo? Ja? Okej, okay, unë pa më mërko do ftoj në studio Sarën. Sara, të lutem. America, get away from me. America, mama lets me be. Sara, mirë se jeta prap çuna. Po, shumë mirë. Po pse s'u vesh me? Ja, po, më pse i kaq në cep, mos. Nuk e di. Okej. Më pëlqeu nga kjo Sara e kaluar. Mund t'i japësh dorën? Mund t'i japësh dorën? Në konferone, nuk e jua. Do ta prem pak të punë, po. Okej, dëgjoj. Okej. Ne na erdhë, si fillim është na erdhë. Sara duhet të shërbejë. Duhet të shërbejë. Sara, e dëgjove atë gjë që thash për Nardin? Që duhet ta bënte nëse do ai do donte që unë të votoja për atë? Jo, nuk e dëgjova. Okay. Isha duke i kushtuar pak vëmendje këtyre. Po i thoja Nardit që të shikonte te kamera aty dhe të thoshte I am the sexy motherfucker. Po bëj doja në këtë mënyrë. Bëj një orkestër epi. I am the sexy motherfucker. Okay. Okej, okay. Ishte kërkesë shumë po, intense kjo çuna. Intense, ja se është. Kemi një politikan këtu. Po, patjetër, patjetër. Atëherë, më thoni. Do të themin aty, po i thoshim Nardit. Vërtet po pse më ftuat mua po? Po, ti duhet të ishe vesh me blu një herë. Unë jam vesh me ngjyrë neutrale pra portokalli, nuk është e kuqe kjo. Neutrale është ajo portokalli ndër portokalli. Portokalli është fikse ngjyra e Partisë Demokratike. Seriozisht? Vërtet? Sara, është okay.
was almost love. You was almost love. You was almost love. Dëgjo, okay, bravo, bravo. Një duart rokitje shumë të fuqishme për orkestrën tonë. Asnjë nuk e kam kuptuar të vrimën e gitarës. Atëherë dua nga Rezia Realis një duart rokitje shumë të fortë për Kevin. Në gitarë. Samueli në bateri. Samueli në bateri, Geri në piano, në organo. Dhe Shpëtim Saraci! Shpëtim Saraci! Oh. Bravo Shpëtim! Bravo Shpëtim! U kthyem me një emocion që orkestra në duroj. I was thinking about you. Faleminderit. Që po e tregon të Romeo nga mbra, pa ishtës. Seriozisht? Në të sajë që të thasht tje. Në të sajë që të thasht tje. Ajo me gropën e gitarës, po thua? Si? Ajo me gropën e gitarës? Jo, ajo që po të është brava për po këndoje. Okej, shumë mirë. Ishte super gjë. Faleminderit Sara që të pëlqeu. Faleminderit. Mi kalon që këte intervista tanim. Nardi, qëfar bërë gjatë publicitetit? Po mendoja. Kur do mbarojmë. Më kujtu një kështu për gitarën. Sa thuaj? Në e thuaj. Që e pyse njërën që pra jeti kitarist. I tha, po qërë punë e bënë? Kitarist pra. Po qërë punë e bënë? I bje fërgjëman x. Fiks, kemi. E që ka një djallë aty që me vërtem duke si bje dhe fizharmonikës përveç kitarës, si ishte? Një djallë? E si orkestës? Më falë, po pra një djallë, po se jam shuar me emrat akoma, mas jam e re. Mesh, po jam e gjithë, po. Je vogël akoma. Je vogël, jam e vogël. Djallë i tesi të femë. Qëfar, Nardë, qëfar ndryshimi ka lulli nga basa? Qëfar sensit? Për të gjitha sensit. Qëfar ndryshimi ka lulli nga basa? Unë thamë që ka shumë ndryshim, edhe ke pësej që është e letë edhe parë në ka... Në shumë i fartë, po. është shumë e letë edhe me dalu ndryshimin, e përsit që ka njeri, defektit që ka tjetëri. Pra, në qëse marrim në aspektin si njeri, Lulli ka një prerje shumë qytetare. Okej. Oke? Rama nuk e ka, është tip arakatit. Jo, tham Lulli nga Basha, jo Lulli nga Rama. A si kështë me Rama ndi? Lulli nga Basha. Ska që mene për Rama. Mene për Rama, s'ka u lepë. Lulli nga, oke, Lulli nga Rama. Lulli nga Rama, qëtë pëtë jemë poshtë, Lulli nga Rama. Se kjo Lulli nga Basha ishte vajleshin. Po, bro. Qa ndryshimi ka Lulli nga Rama? Lulli nga Rama, qa ndryshimi ka? Da të fshimi. Skaqë. Shkura, për gjerë i të klasë, o të mëra. Një sekund, një bëjmë ma gjinë, një sekund. Êshtë e vjetër kjo mërë burë? Êshtë e vjetër, kështë e vjetër? Êshtë e vjetër kjo mërë? Igo, është dukë. Aqë ishte dhe... Slight of hand! Okej, që ndryshimi ka Lulli nga Rama? Jo, Lulli nga Basha, Lulli nga Rama, që ndryshimi ka? Realisht është e vërtet që kanë gogja ndryshim, edhe kjo është bësaj e dukshme. Nuk është janë vetëm flokët? Edhe për sytë e qytetarve, nuk janë vetëm flokët, nuk është vetëm parasitja. Kryesoria është pjesa politike, si tim për qartë. Pra, Lulli është shumë i përgjeqëm raport me ligjin, është... një jurist i formum, madje i vetmi në politikën shqiptare që vjen nga një formim përëndimor, një nëzënës i shkëllqyër. Se për qëfar kam përruar Lulli? Lulli kam përruar juridikon, edhe është një personaj i cili ka bërë karrierë në institucionin nërkomtare, pra. Qëse në Shqipëri edhe futësh kështu me bryla në institucionin nërkomtare. Në Aftin? Futesh me mërita, futesh me konkurs, e tjere. Pra, nërshimi
shumë i rëndësishëm gjikojen për një dojtus shtetit, është të njohësh ligjin, të respektosh atë. Okay. Nësa Rama, jo vetëm që nuk e njef ligjin, nuk e respekton atë, po thot ligji jam unë. Seriozisht? Po. Se ligji është Rama? Edhe e ka binje. Kjo është edhe pjesa më rrezikshme. E ka binje që menimi i tij nuk diskutohet, nuk ka nevojë as për gjykatë, as për prokurori. Ju vjen një çik i natë. Thotë ky polici këto nuk ka faj që e vrau atë, po edhe informire që vjedhja aty ishte vetëm, nuk ishte, pra i jep edhe dënimet vetë gjykane. Kushtetuta thotë është kështu, po nuk është mirë kështu, do të jetë ashtu. Seriozisht? Po mirë ka bindin e vetë, ka bindin e vetë. Edhe, po, është të tërë bindja, se bindja, okej. A ndoshta që i volë ka ndëruar që të ndryshme kushtet të të dorë një ligjin. Dhe ati ndra për i bërë realitet. Ndryshimi kryesor është kë. Pastaj është ndryshimi edhe si karaktere. Që se shojmë... Qa se një zluli? Se kam i të bëjmë. Peshore. Peshore. Porama? Gafore. Gafore? Po. A shkon pesoria me gaforen? Në fakt, si pas astrologjisë, gaforet e adhurojnë pak më tepër peshoren se sa peshoria gaforen. Nardi thash gafore është. Gafore është. Ja shumë emocional, ë? Veprojnë me emocion gaforet? Jo. Peshoret janë më të ftohta. Ja, po gaforet. Po makarona, ke ngrënë gaforet. Ja, dhe më të sisëmë. Nga unë dje. Po, ngre ti dje shumë. Po. Bravo. Do me thënë është pesore, Luli. Ja, unë thame edhe si tipe, si karakter, Luli përcjell mirësi. Përse ne shojmë të basha një arrogant, edhe në sjellje, ullë t'jo t'i... Rallën e ka ke gruje, të flasin ke gruje, ullit i buri... Po, si dica gjera e, apo jo, apo thjesht e shkru? Eshtë arrogant, eshtë i tipi, i nëllëson njerëzit i shpërfil, talët me ta. Për shemull, në që se shikon, një ullë zërojnë televizorojt edhe shkon atë të ato familjet e njerëzve në nevojnë në hale, edhe ullit me që halët me ta, edhe t'ishtë sigur të një jafë. E njëfë nga afer, edhe si personajë. E këtë akuar personajë? Edhe... Fatën e kësë disa herë. Edhe ato, i flasin për problemet e tyre. Kja se ka minin fara, me nën kokën e tyre. Po, që më gjithi mu. Vërta, do? Të talet me njëzit, do? Zero, nuk i ka fara të shqesime. E përdorë thjeshtë i demokrati. Unë një ditë pashtë... Merë ato kamrat... RTV-në majt, as djaf, as si lider i malë, fletë kështu, bënë me gjeste, i thotë të rinë vëllis lykët, shpet, qashtë. Si qa? Shonë dhe të dalë. Po velia i, si duket velia i? Ha, qa ke më, si duke të? Me një fjallë atër, nëse është e vështirë. Ma i kesa komë se rama. Si o si që ke? Pa shpres. Mërë që në këto deklarata kash, deklarata kalifort, tha. Nise, nuk janë deklarata thishtu emocionale asë opositare, po kjo është një realitet, në më lisë që unë thamë, nuk e thamë për asë kaminatë për kuna. E do? Ashtë... E do! Nuk e se gejnë, apë? Jam realist me ato që shoj, thëmë, dhejtë, ashtë si janë. Po, është e vërtet që Rama thesh talet me njerëzit, të talet, të? E ka kënësik dhe, dhe është formu ashtu. Unë e pas, në një cep, të cepi një palatit, kishë marrë një plak, edhe e kishtë e vënë në cep dhe talet, apë në shko... Deri kur është bërë në moshën ta në kështu ka bërë, vërtet. Ullëte përpara dajtit, këtë në mura. Seriozisht? Së është pjesë e imaginatës timi kërë. Jopë në kështu, i plak, ti do vdesës, i thoshtë asë kërë. Ullëte aty për... Të dajti ishte një mura të edhe ullin të qënë në dhe blokët, që kështë i privilegjumë dhe në kohën e rëzimit.
Edhe kalon dhe në një shkajtë aty në halët e tia, i kishte pantalonet dhe grisur, edhe vi si i thirë dhe, ej, ti, nari, ej, ku shkon tja aty, qenë atë pantalonet shumë? Vërtet? Po, të mbruve. Po, kjo është e vërtet me atë plakën, kishte marrë një plakë që ishte një 94 vjeçë, e kishte vënë një ceburi dhe i thoshte ti do vdesësh, bë, jam në kështu. E mjaftë, mjaftë. E çuditshme që i dëgjoj, më duke tjetër njëri ai. Edhe në veri kur le thidhje, si ishte çako për para. Të ndalim çike në veri. Ka qenë dikur. Ka qenë lloj gjë që të ketë qenë. Ai, babai politik i Rams. Po pra. Jo, jo, po unë di që Luli në aparencë ngjan pak e në verit. A ngjan? Nga që janë të dy peshore? Ka prej leadershipit, a ke vesh nuk është pra. Ngjan aty, po është duket. Por në strukturë, në fizik. Duket si ka prej leadershipit e udhëhesit, nëse i them ne kështu. Seriozisht? Ka atë. Ato flokët e kreura kështu. Okej. Okej. Nartë, qëfar ka ndryshuar nga 2017? Do me thënë, pse këtë erë janë gjirat më ndryshe në partin demokratike, le të themë? Ose demokristiane. Po flasë në bërgjësi, partin demokratike. Lutem tani mos azjasim të temë bisede se di kush do të dali fituari. Po. Në thujin ku do të... Kush do të tali, po thujem, më zhëtë. Në thua një të atim. Të atim. Kush? Qëfar ka ndryshuar nga 2017? Nga 2017, anartë. E keni gjuf një shprej, se thujen, gjithen politikan njësoj, politika s'ka moral, tjere, tjere, pra, përdore të rëndom. Edhe Rama e ka si stil, kur konsumat totalisht, edhe e nëzirë, gjithen njësoj, politika është njësoj, edhe unë, edhe këtë edhe për erdi njësoj dhe cilëcion, normalisht nuk është ashtu. Ka politikan të përgjithshëm, ka politikan të ndershëm, me shumicë, pra është një pakicë që përpishët dhe i një losë. Ga dalojnë. Palë, ku janë këta ndershëmi? Kua, përse se ka. Ka, ka. Pa të ndershëm, vërte? Me përthëmën, shumica e politikanëve shqiptarë kanë hyrë dhe kanë dalë disa edhe nga politika e fare për përbinit e tyre, ndëshmërin e tyre. Nuk janë pajtu me këtë realitet dhe ne nuk i shojim se vlera. Nuk i përmenim se janë të harruar. Nëse ka njësë nuk bëjtë. Shumë për i këtyre eme, se mos merem që ti i përmeni disa për i këtyre, janë shumë për i këtyre. Nërsa të pjesa e personajëve që janë realisht korruptuar dhe i kanë bërë dëmë venit tonë, ekonomisë, jetës qytetarëve, janë pak, janë me gishta. Janë me gishta. Kemi kështë qatë. Edhe me këtë. Tek numërimi gishtave, tek kush gisht të ngecë numërimi? Ja, mund tjenë maksimumi 20-30 persona janë. Vërtet, do? Zishtë janë 30, e? Janë, që 4-5 janë kryesorët, pase këte janë në to leva dhe shtyre. Plasin pësë për dëtë, se mund të këtë vetën fajnë pësë, ja? Ja, ja, unë i morën në total, se s'po pëjtirosi me... E gjithë ka fajnë. Se njërëzit e... Absolutisht. Njërëzit e korruptun kanë një njërë. Absolutisht, kanë një njërë. Nuk ndanë me njëra e partijake, si t'jemi edhe realistë, mësta... Normal. Mësta politizem shumë. Absolutisht. Po mirë, një pyetje kamun. Ti ku do kanë kandidosh? Unë do të kandidoj në Shkodër. Aha. Kam kandidosh gjithmonë aty. Dhe kjo ndjenë pak mirë, kjo përshur që i shikon të, Shkodër në Rama... Shkon Durrës, të jam nga Durrësi, në origina im nga Durrësi. Vjen kandidon për kryetare bashkije të Tiranës, të jam nga Tirana. Shkon Lorë, të jam nga Vonoj. Shkon... Por realisht nga është. Hajde... Nga është, Rama. Hajde më rëvesh për nga është. Seriozisht? Unë nuk e di si nga është, mund që aji ka thonë herë atje, herë këtu e tjere tjere. Edhe në përgjithsi, për shumë, një politikan realisht do të gërojnë aty, ku e njojnë njërësit shumë mirë, se në gjithë Shqipërinë të ashtina njojnë, pak e shumë, por aty ku ke vendlinin të hane, ku je rritë, ku ke lidhet, njofin edhe shumë e shumë e mirë, edhe besoj që kjo është e rëndësishme edhe për një standart të politikë shqiptare. Po mirë, u mendoj se... Ndaj, unë jam të të një prirur që të kandidoj gjithmon, edhe kam kandiduar kështu me, kam pas ato problemet, kam të nduar gjithmon lirinë në politikë. E dinë të që unë kam fitu njëra dhe kandidati pavarë kundër edhe Partijë Demokratike, edhe Partijë Socialiste. Po thua e Sarë, bravo, e Sarë. Jo, unë e besoj, është ai muhabeti që njëhet çdo brezë dhe
No, po ka mirë, problemi me votat. Seriozisht? Po ti për këto votash për peshorën apo ga fare? Është fshet vota o tani. Ama si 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 preferencë, po them, si karakter. Më pëlqen më gaforet, më pëlqen këto janë pak të si pëlqen gaforet, më ngërtë mort jam mua. Si jo. Dhe dhe di kus më bukra. Jo, nuk e di. E, pra, e di që do të vore di se di. E mësuam tani me ty të nërë. Po mirë, po mirë, oke, okay, mësuam ku do të kandidosh. Me qëfar këngë do të hapni fushatën? E keni vendos? Keni një këngë? Një këngë specifike? Nuk e kam vendos akoma. Ja, qaj shte, jebi. E vjetër kjo, ma. Shqipëria po ndryshon. Qështë e Goku? Shqipe! Ishte një kanë e gjithë në të kohë, pa dhe shumë sukses, u pritë mirë. Pra edhe hymni një kryon një loj shpreset të qytetarë, kuptohat të... Ja, tiri se din një imi sotë vetë. Tiri me ato gista dhe vetë. Unë për shemë, unë dhe jepe një propozim për këngë. Është një këngë... Qa do, 100.000 euro të ndosh këngë? Jo, jo, për një këngëtar tjetër, jo për mua. Është e kënga për shemë Redon Makashit. Shko vajsi në jetën të ndë, shko se të urej. Dhe i shepë burë. Shko me bukura, shko vajsi në jetën të ndë, shko se unë të urej. Dhe është realiste si këmë. Ka mesaj të fort, bindës, emocion. Duhet me nduar. Jepi një shansë, Redonit. Jepi një shansë. Se s'me një Redon Makashin realisht për fushat. A i s'do shumë, 600 euro koncertin. Unë më pëtjen është... More Donald, more. Mund t'i t'uash dhe 500 dhe të vjenë. Êshtë këngëtari i mirë, përse. Êshtë këngëtari i mirë, po. Edhe vjenë. Kuj djetë? Tiri, për ty e odhëm fjallën zëmra, po... Adi shalën. Okej, Nard, ne do donim të dinim si do na imbushje mëndjen gjithë stafi tonë, që ne të votonim për ty, për Partinë Demokratike, dhe... Dume thënë, nuk është ka që thjesht kjo. Akoma si kom bushë me njën? Jo, mimi. Okej, për efekt të kamerave. Për efekt të kamerave, ne do restojmë që gjithë aty, dhe ti do t'jesht si një meeting, okej, në mbushësh mëndje ne, pse të votojmë për Partinë Demokratike. Okej, sigla. What am I should have? Hajde se nga ka pakuar me pyreqe, hajde. Avas. Nuk shikona i, prandaj. E shikona, arita shikosh atë. Arita shikosh. Hajde. E, mos i bëjt qiqit e qafa se u këthujem në shpi, hajde. Të vendosi mikrofonin, gjo. Hajde. Zotin Doka në ndryqo rrugës e ka marrë në djalin. Ka marrë dhe djalin, zotin Doka. Të lutem. Më bëjtër me... Po ti e gruaja, shko sa fmi bukur ka dalë. Po, hapra. Të lutem, na apë një qëndër estetike aty ku jetojmë ne. Na mbyti leshi. Të lutem. Të lutem. Të lutem, kam djalin. Ti qa do, donaj gjë? Do kemi wireless talent. Ja, unë. Do kemi. Duam të apë një rrugën. Një sekund, Mariana, që më ka marrë për djali. Fol, zotin Doka, fol. Êshtë tetraplegjik. Zotin Doka, bekoma djallin. Êshtë i sëmur. Bekoma djallin. Kus kemi vajt? Kus kemi vajt? Kus kemi vajt? Êshtë i sëmur. Kus kemi vajt? Te kishe lacit e kam quar, ku do e kam quar? Pa përfonje blelebi djallin. Basha. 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 Vetëm këti kam quar, basha. Gjitë ditër nuk di asë gjë. Vetëm basha. Dhe jabën glebi. Shumir. Zoti Ndoka, që nga premton në të fshatit? Matla lusht. Matla lusht i duhet a... Qëra nga premton? A futimi të pjesa... Të pjesa serioze. Po, pa tjetër. Do që futa shko që më doli. Do t'i përsjetin pak me sarkazm, po të vërteta. Po. Pra, është shumë e rëndësishme për... Basha! Basha! Po. Më falë, po. Më mëllë një që programin, mëllë dhe njërë. Po, ka marrë një këtu në që. Pra, për ti e keni parë
E kemi parë, pa tjetër. Kryeministrin për para, po, po. Timonin, Tepsia, Tenxheret, kjo ishte programi i ti. Okay. Ka shumë rëndësi, ka shumë rëndësi, që për politiken, po, të japim një vëmendje shumë madhe programeve, okay. që thonë, premtimeve, okay. që jepen, okay. a jenë të realizushme, apo nuk jenë të realizushme. Po? Kjo është kërësorja. Po për njërësit e sëmur? Po për ta të sëmurët që kam bisupe. Për këto... Për mjekësin, po. Sëmurët bëse që ullit është ti, se muri bekimin... Jo, s'ka probleme, jo, pa, ta provoj njërë, ta provoj njërë. Provoj, provoj. Nuk që të eci. Se mund të eci, se tha Nardoka që mund të eci. Mund të eci, hajde të biri mami. Dale, dale, dale. Hajde, hajde, hajde. Panderit. Eci. Të bëri nan doga të ecësh more. Do janë, aha, të janë premtime që realizohen direkt. Seriozisht. Po të preku nan doga me dorë. Ta dis. Për po. Se kemi Nikun që na xhiron nga regjia. Se se do të kemi televizor kënaq. Po. Çfarë do të kemi në vëmendjen tonë? Po. E para është çmimi i karburanteve, që është shumë i rëndësishëm. Seriozisht? Se kur rritet çmimi i naftës. Okej. Okay. Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë. Kur rritet çmimi i naftës, ja ka bërë naftën gjitha çmimeve tjera. Okej. Pra shkon zinxhir. Okej, zoti ndoka. Zoti ndoka. Por un edhe të gjitha fshatarët këtu nuk kemi asnjëri makinë. Lidhe ka karburati me ne. Ndikon. Romeo. Ndikon, ndikon. Kuptoje pra, kjo ishte esenca, se thash, çmimi, rritja çmimit të naftës, ja bën naftën gjitha gjërat e tjera. Rritet transporti, rritet çmimi i bukës, rritet kosta e jetesë. Pra janë shumë gjëra që lidhen direkt. Edhe ne kemi karburanti. Edhe ne kemi naftën më të lartë çmimin më të lartë në rajon. Ne kemi vërtet në rajonin. Pra do të ketë hapika do të ketë çmimet e karburanteve konkuruese me Maqedoninë e Veriut, me Kosovën, me Malin e Zi, se çmimi i karburantit pra e, pa diskutim që është zinxhiri kryesor që çrkollon me pjesën e evrës. Po mirë zoti ndoka, pra ata që janë nga Kavaja, çmimi i gazit. Ta që kanë çmimi i gazit. Po do të ta ulin prap gazin, ti gazin e keme 0.2 lekë, akoma do të kursesh ti. Ta ulin më prap, ka 300 lekë. Nga Kavaja nxehen me rezistenca. Baje. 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 Ka halë e shkenë. Po mirë, po tjetër. Tjetër. Qa halë tjetër do në azizë më në zotin do ka o perëndi. Qa. Basha. Basha. Edhe natën super. Edhe natën gjumë. Nuk e ke ide në sësa. U shikoj të në sy edhe basha them. Sara, që të sëjë Romeon. Po. Lu të marë Romeon. Gjitë më të mire të të vinë. Kam 10 vjetë që të sëjë të sëjë. Fushë në vardënë e ndërbomtare. Do kemi lidhje me Vatikanin, me papën. Se ai na sill bekime, na sill bekime, na sill bekime. Po papa, ky tash çfarë duhet papa ndër kemi? Jo, s'ka lidhje. Kta s'kan bukur. Demokristian, demokristian. Fen ton, fea e shqiptarit, ton shqiptaria. Po mi shumë mirë ti përgjigjet zoti ndoka. Është shumë i qartë zotëria për faktin që ne jemi në një proces shumë të rëndësishëm për integrimin ton në Bashkimin Evropian. Kemi 7 vite që kemi ngjecën vend, por që kryeministri aktual ka thënë që ne jemi fut në Evropë. Kush është kryeministri se un kam qenë 2004 nuk kam drita. Edvin Rama. Kush? Edvin Rama. A nuk është Fato Slano? Jo, nuk është Fato Slano kryeministër. A ese ma bëre me zemër mor burr. Ha, o idiot. Sa i thiriti Nano ai voti Edvini. Na li të mbarojmë idiot. Aha, edhe? Pastaj më mbrapa shumë. Ha. S'më vin mua drita. Aha. Okay. Pra, integrimi është shumë i rëndësishëm në këtë moment, e kuptohet që ky zotëria që po ikë me 25 prill, meti në klasë, e la vendin pa diskutim me një problematik shumë madhe, për mu, është shumë e rëndësishme që Shqipërisë t'i hapen negociatat, që janë shumë e shumë gjëra pozitive që në presin për para. Edhe kjo... Kjo është e pa diskutueshme që do të realizohet. E dyta,
janë pagat e mjekëve dhe të infermierëve. Kush janë? Pagat. Po lesa ata na kanë grinë çfarë pagat. Ne punojmë në poshtë. Akoma do të marrisni atyre, ata na grinë. Po po na i tollon ai gjë. Ato ju grin ju që kanë pagat më të ulta në rajon, që ikun. Jepini prapë. Ikun dhe punojnë në Gjermani shumica atyre dhe kjo është besoj se është një katastrofë për ne që po ik mendja dhe truri i kombit, po ikun profesionistat dhe pa diskutim që do të ketë një politik. Aha. Sparit për të mbajtur ato këtu, për të rritur pagat, për të rritur standardet, për të rritur pastaj më fal. Pastaj edhe për rikthimin e tyre. Jo, më fal. Ato të vinë edhe shërben këtu. Do shërben këtu? Po, po diskutojmë. Do vinë nga Gjermania? Do vinë parit e... Do vinë nga Gjermania? Parit bënoshim një standart që këtu të janë tumës. Në qovë sa ata... Ka një anket. Realist, në qovë sa ata vinë nga Gjermania, unë kam parë të autoscout 24.de, një Ford, gaz benzin. Kush të vi, letë ma sjeli, se legë të aptu. Do kani një aptu. Dhe laqet saj, se kjo është me astrit. Me astrit. Astrit që të e mbani premtimin, dhe mua më vjen Fordi, atër po, në qështë jo pasë? Si në rinjë, të krapi votën, zotin do ka. Ose jepi një Ford. Edhe problemi i pagave në tërsi, pra ne nuk kemi një nivel minimal të pagave. Në Shqipëri kjo është domosdoshme të zvendoset. Se në gjysmën të fjalëve që thoni ju nuk i kuptoj. Po paga, çfarë do me thonë paga? Paga do të thotë... Lek. A nivel i pagës do rritet e? Po, pa diskutim që do tjeti përsektuar me një standart. Pa, kjo është kryesorja. Në Amerikë, 500 dolar. Mirë, faleminderit. Ja, një eksperiencë amerikane. Merë pak shemë dhe ty. Pra me ide. Po këtë ju, unë Amerikën e di fshatë në Spajnë. Unë Amerikën e di fshatë në Spajnë, zotin do kamë. Po tjetë që do bëni përve se do rrisni vlerë minimale të pakës. Cilësinë e djelit, do të arrisni, zotë? Cilësinë e djelit. Ore, mos të ketë 4 stinë, që ka 4 stinë, të ketë 3? Po. Të ketë 3? Po, të ketë 3 po sa. Po, Vivaldi kishe 4 stinë, se? Vivaldi tha 4 stinë. Vivaldi para 400 vjetës. Me cilësinë e djelit jemi mirë, kështu të ta majmë. Oke, mi faleminderit, do të në ardoka. Do fitojmë, Marko, jo? Jo, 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 nuk do fitojmë. Do fitojmë, që? Dijo, oke, këto ishin premtimet e në ardokës. Për fshatin e binjak... Për fshatin... Tani... Jemi 20 batore! Në gjyeni! Ate të kutia votimi, në gjyeni! Kalojmë në një apsir të shkurë publicitare, që të nëjë shpjegoj pak ma afer në arti këto detaje. Këtë temi për fjesë në fundit e emisionit. She's on my mind, she's on my mind, she's on my mind, she's on my mind. Dhe u këthyem publikin dashur që në nderoni dhe në respektoni me, do me thëmë, kajsh. Edhe këshu. Që do atë beja që si ta prezentusi që fillojnë marim vëmëndje duke folur. Oke, falinderit nërë që më përmënde. Atër jemi në pjesë në fundit e emisioni dhe ne kemi një loj shumë inteligente. A, perigjia planin. Po, me qënë se, po, kreminisi jonë Rama, ose Ramsi, si shtot Nardi, ka kosh në zyrë, ne duham që të testojmë sa i mirje me koshin ti, që ofse... A do të mundësh ti, Nardi, edhe në këtë drejtim, Ramën? Okej? Si me ndonë, me tre piksa? Nuk diskutohet. Nuk diskutohet, e mund! Dhe kujdes... Deklarat e fort. Dhe kujdes, është si puna sa i shprejes, Nardi. E ku të shpeja? Së s'pon vjenda, nëjës. Okej, mirë. Gati 3, 2, 1... Rada jode, hajtë. Rada Nardit. Omi, lere. Po, ishte jodi kështë i këtë, familë. S'ka ullëm. E Omi! E ombi se gjithmonë kur në vjen për balë i plusë. Për të tëmë, po. Gati, Nardë, rada ime. Aaaaaa!
Jam shumë dobet me korsa ti sa unë. Jo, jo, jepi nartë. Fokusohu të fushata nartë. Gati. Gati. Mose Lëviz. Jo, nuk e Lëviz fare. Mose Lëviz fare. Mose Lëviz koshin se Ramës nuk i Lëviz kosh. Mos mi vit votat, jo. Edvin, mos Lëviz. Jo, Edvin, mos Lëviz. Nuk kam Lëvizur. S'ka Lëvizur. Ajo. Se bërin? Nuk e bërin. Ok, rada ime. Na po jam dhe na i sans, ta kenim, po. Rada ime, prit. Ok, gati. Do fitojmë apo jo? Po? Jo! Romi, ke poshtë të këmër. Jepi. Jepi nartë, gati, jepi. Rada jo dhe zëmra, hajde. Fokusohu, zërë se jam rapë. That's my boy! Ma boy, ma me! Po, jo, jemi okej, mirë. Ok, rada ime, e fundit jo rada ime. Jo e fundit, janë dhe dy, o qëke? Aha, okej. Janë dhe dy. Hajde këtu, hajde, ule jo, që kokën. Jo, hajde, ri mirë, jo, hajde. Ule kokën, për kushtetutën. Ja! Po kjo është politika, pra. Hajde, rada jote. Dore fundit, jebi. Mendoje Ramën, shikoj mirë sy. Jo, ja. S'pën. Aha, prap, jebi. Jo, tu, rada ime, prit. Gati. Tani, prit. Okej. Ta provo një run. Aha. Ri, okej, nga një distancë me largë. Jo, prishti. Jo, lesht. Hajde, okej. Okej, unë sem se duhet vështisua pak unë sëmëroja. Kalojmë në nivelin e dytë të... Po, gjasme si kur po di. O zëmra, vasë në... Kalojmë se... Unë jam popullë, mo se vrisi popullin, se gjyna. Nivellin e dytë lojës, sepse loja nuk është kjo, Nardi. Okej. Nivelli dytë i lojës është? Aha. Janë këto torta ose tarta? Si që qëjë... është një tartë e vogër. Janë katër tarta. Duhet bërë. Nardi për fushatën, vla. Për fushatën? Tregoja publikut, grje? Grje, Nardi? Dale, tregoja publiku. Jam Marko Kosi. Dale, tregoja publiku, kapi plan regjia. Aha. Okej. Okej. Vendosi, me radhë. Tregoj qik sa pis është partia kundështare. Ha. Mos e haure, du ta gjë... Po, okej. Se kemi 8 ore i gjistrimu në i këmëndja, afti që për të ngrënë. Po, vazhdojmë. Aha, jepi. Mos e ha. Jepi. Ku e danë? Ku e dua? A ty ku e qonë ti gjithë? Jepi. Jepi nartë. Hide. Ja. Jepi, Rade Romeos. Rada ime. Romeo. Shu plak. Shu, jo, shu. Rade Nardit, prit. Jepi Nardit. Nardi, jepi se... Ma boj! Je shumë afër. Bravo. Jepi. Unë e mbaj vete dhe përpër... 1-0 për Nardin. Jo, Nardin fitoj dhe të topat. Po. Rama, është me bëhë atë me koshë, me Spiro Palin, në kemi bëhë. Aha. 2 orë për me bëhë një koshë. Se u zishtë? Pa e gjunë dhe jarë, gjuhi e jarë. Okej. Përshrite, më të topa. Okej. U bënë djerë se Arben Ahmeti shkote më të topat. Arben Ahmeti i vete i mirë të topat? Pa, tre gjutje, dy koshak. Kërsh? Okej. Vazdojmë. O, s'mundje, po blanë. Po jo, s'mundje. Okej, gati? Se me lekët për të punë. Një, ma lekët për të punë, po, se vërdejtë. Një, dy, tre. A, Lëvizi! Ajto një mojë. Lëvizi. Ajto një mojë, po t'i e i papë, flajnë. Po, ndoshtë anë t'i e i papë. Rada jote, me një tjetër. Rada jote. Nardi Duararti. Po, në ata kështu të lojrat olimpike. Nardi Duararti. Hajde. Hajde unë gjallë. Jepi nartë. Ma e mua. Okej, është rada ime.
Unë do fitoj deputet e mi këtë fushat, mosore. Do fitoj deputet e mi këtë fushat. Gati? Yeah. Jo ashtu të thashore. Prit, prit. Yeah. Parazojnar. Rama! Bravo, Rama! Nar, tregoj qeni me këtë fundit. Tregoj, tregoj goditin e fundit. Tregoj e Nar. Sepse do vi kategoria tjetër. Do luaj me atlete. Po, jo, së bëjë shakar. Jepi. Mos e vrinë mëndjen. Për ta pastruar shkollaj, për të bërë pisë është vështirë. Aha. Ja për bluzën. Jepi. O, mora. Ja. Ej. Se ju... Ju të pëtës shu e keni, e nisi shumir me tenda, me gjëra, 1, 2, 3, 4 dhe ishi do në fund. Pse ishi do në fund? Dale, prit, gati? Gati? Kalon okay. Nivelin tjetër. Okej. Okay. Okej, këtë raund jemi barazim. Raundin e pare fitove ti, raundi i fundit vendosë. A do t'i fitoj zgjedhjet në këtë drejtim, Zotin Nardo. Dhe për të mos haruar, po. Dhe për të mos haruar, në orë 23.00 kemi emisionin politik, jo se për shëka në bëjqë. Aha. Vërstisohet, dhe shkon shkallë e vërstisis. Si shkon? Si shkon? Shkalla e vërstisis. Si, mënyrë, lëvizje, shkon shumë. Jo, jo, po shkekoja publiku të shkon. Shkon shumë. Shkon shumë e gjyrën e bluzës, apo jo? Dhe është shumë e vështirë, shka dhe përstisit, po. Sepse tani, Nardi duhet bësh kosh me vez. Me vez. E kupton? Mere një vez, të lumë të dora. A ke ngrohu në njerë vez? U mendoj se kjo është e thjeshtë. Ke ngrohu? Jo, mos i bëj reklam, nuk i kemi sponsor. Ska lidhje, fare, zero. Zero reklam. Zero reklam. Hajde. Jepi. Dhe isha të jo. Dhe shë thëje vesa duka, po jo. A, jo, jo. Se të thuaj. Po jo se se. Jevi. Këtu. Gati, kujdes. Uaj, api, pas ka dhe opcio që nga Kaprio. Po jo, jo kur... Jo është Kaprio, vla! Êshtë këshu. Mirë, mirë, Rami, hajde, se mërët vesh. Hajde, o. Jepi, Nardi. Hajde, Nardi, të lutem se po vdes për të ngërë. Jepi. Gati. Nardi, kujdes, vitë dorën të lullet. Vitë dorën të lullet, bajë dorën të lullet. Gati. Ja, ja. Bo, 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 bo. Pa nuk qëhet ashtë të plak. Nuk qëhet ashtë të. Gati. Rada jo dhe po i rjetë. Po do të kodatës në tabel. Jo, se nuk e për pis, Nardi. Nuk e për pis. Shkune, godit e tabel, Nardi. Në tabel, në tabel, në tabel. Jevi, jevi, vetë mos ma shtërmëro undën, se është e vetë mja gjithë sakë që kam. Ha, jevi? Mundo me anë të tabelës, Nardi. Se... Grije tabelën, grije. Ja. Plas, ja, plas. Jevi. Kështu e donë? Si duash? Nardi, e kam vla, e kam vla. Si duash? Jo, është rada ime! A e fitoj, ka, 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 fitoj, s'ka. Po, dhe duhet themi fjatë fundit. Aha. Që? Aha. Baroj fjatë. Aha. Pjesht pranoj humbjen. Pranoj humbjen. Jo, duhet të hape kutit! Të hape kutit! Gjo. Sepse realist. U mendoj se ti mu t'ja marrës Ramës në basketbol edhe në këshu kosha. Po se di kështu në fushat? Në basketbol... Në basketbol dhe në prova. Dhe në prova, po në fushat? Në fushat me... Në fushat me 25 prill, Rama... Njëkër? Seriozisht? Okej! Kështu e mbyllë dhe këte emision për sonte, që jemi të djelë në ashme në orë 23.00 në Vision Plus. Ishim sot me Nat Dogën! Ishim sot me Nat Dogën! Be this way. The job's a joke. Love, love's the only.
takime më vono në tiri. Falderi që në ndoshët!